إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله E falenderojmë shumë për zemërsisht të madhin Zoti qofshim ati fal. E falenderojmë, e madhërojmë dhe e lartësojmë pa fund. Atë i cili na krijoi, pra na dhuroi jetën, deri në këto çaste që po flasim, çdo të mirë që e kemi posëduar dhe në këto çaste e posëdojmë, e kemi dhuratë vetëm prit madhit Zot i qofshim ati fal. E falenderojmë, e madhërojmë dhe e lartësojmë shumë Sundjusin e Madh Gjithësisë që na dha mundësi. Dhe kjo është një mirësi shumë e madhe. Dhe në Kur'anin famlar quhet përsosmëria e dhuntive. Është që na mundsoi neve ta njohim Islamin dhe kuptohet nëpërmjet njohjes Islamit njohim të Madhin Zot. Ta njohim kush është ai, ta adhurojmë, ta duam, ta respektojmë edhe të krijojmë i lidhje që në fakt, për hir të vërtetës, është i lidhje që krijohet në këtë botë, midis njeriut edhe Zotit, midis krijesës edhe krijusit. Midis një krijese shumë dobët, si që është njeriu me krijusin e patmeta dhe të përsos që është Allahu Gjelle Gjelalu. Po e mira kësaj, e pa kufishme është i lidhja krijohet në këtë botë, po mbetet e përjeqme. Te vla dhe motër, të begatoft i madhi, Zot mos haron asnjëherë. Qofse njëri u lidhet me Zotin këtë botë, nuk vlen vetëm për këtë botë. Është një lidhje e përjeshme. Dhe kjo lidhje e përjeshme nuk vjen nga ne. Vjen nga mshira e pakufishme të madhit Zot. Është njëri që ka pak pushtet, edhe takon në jere zdon të shikoj më, zdon të shqetësosh më, zdon të takoj më. Ne themi me Zotin u lidh këpërjetësisht, pra nuk është fadhli jon dhe mirësia jon, është mëshira e pakufishme që ka ai. Dëshmojmë në këtë xhuma që Sundjusi Suprem i këtij universi është një dhe një vetëm dhe pejgamberi Muhammed alayhis salam i dërguar nga madhështia e tij. Dy xhuma përpara kemi folur për faljen që bën i madhi Zoti qofshim atij fal. Ai e fal njeriu Kur njeriu pendohet thellja kthen veprat e këqija në të mira, dhe kush pendohet dhe kërkon falje shpesh do t'i arrijë begatitë dhe mirësitë e kësaj bote. Ky është Islami. Xhuman që kaloi, ne folëm për një temë delikate, që ka disa vepra të mira që jo më Zoti t'i kthen këqija në të mira apo t'i fal gjinafet apo t'i jep vetëm begatitë e kësaj bote, po tham ka disa vepra të mira që i vlerëson Zoti gjithësisë aq shumë sa t'i ka fal gjinafet derisa të vdesësh. Edhe për këtë dham disa shembuj. Për këtë gjë ne dham katër shembuj që ishin katër shembuj të qartë, njëri më i qartë se sa tjetri, nga argumentet e Kuranit famlart, edhe të asaj që thot pejgamberi Muhammed alayhi salam. Pra janë vepra aq të mira sa Zoti jo që ti fal ato që kanë kaluar nga mëkatet, por thot derisa të vdesësh ti kanë fal gjinafet siç ishte me Osmanin ose me luftëtarët e Bedrit e Merat. Ky është Zoti, po ky është Zoti madhnushëm. I cili e vlerëson veprën e mirë shumë. Inna Allahe la ju di wa ajral muhsinin. Thot Kurani, Zoti i Gjithësisë nuk ja humb punë mirëve punë të mira që i bëjnë ato. Vetëm i gjë. Ne aktualisht po flasim xhuma jemi mirë. Pra nuk kemi ndonjë shqetësim shumë të madh. Paktën nga pamja jashtme, ha, se po të hyj çdo njeriu, mund ndodh shpesh për shembull që ulem, edhe ai që e ul duke biseduar, duke se i ka gjithat mira. Sa hynë pak në bisedë, normal që gjithë se cili ka shqecimet e vetë. 30 minuta ose një orë të bisedosh, dhe shohësh që çdo njëri ka dhe siklete, nuk është e i që duket këshu. E ka i smundjet vogël, e ka i shqecim familje, e ka i problem me fëmijët, e ka i problem me bashorten, ose me prindrit, pra çdo njëri, ose me shoqërinë, ose me kolegët e punës, ose në shkollë, ose me komshiun, pra çdo kush në të përgjithshme ne themi sot jemi mirë, një gjë mos haro.
që ditën që jemi është si kjo që po flasim, pra që s'kes provat mëdhaja. Besimi ke i madhi Zot vlerësohet shumë e më shumë se sa dita që jemi veshirësi dhe ti prap këtë eshke Zoti. Kjo është taksative në Islam. Pra, të arraf ilallahi fir raha, ka thonë pejgamberi alayhiselam, njife Zotin kur je mirë, do të njohin ditë kur je keq. Dhe elhamdulillah, për shkak kjo xhuma që jemi ne prezent, është shumë e vlefshme që i madhi Zot se ne s'na ka sjell këtu një sprov që na ka ndodhe duhet tani me shku që ta kujtoj njerëzve. Jo, më jo. Ai që ka ardhur sot në xhuma, që se ka këtë sprov, ka ardhur se e don shumë madhin Zot. Ka ardhur këtë xhuma sepse respekton sundjosin e madh. Sepse e ka kuptuar që kompetencat e qejve dhe tokës janë të sundjosit madh gjithësisë dhe është mirënjohës për çdo të mirë që i ka dhënë edhe vjen xhami. Po jo se ka në i diçka që i ka thënë doktori ke i smundje të rëndë pashurushme, po shkojë në xhami se ndoshta pranohet lutja për shurohen. Nuk e ka sjell kjo. Po e ka sjell dashuria dhe respekti i madh për sundjosin e madh gjithësisë, për krijuesin tonë dashur. Ky është besim i jashtëzakonshëm. Sot neve do të shpjegojmë vetëm këtë. Pra në qoftë se kishte vepra të mira, që t'i falin gjinave deri sa të vdesësh, pra i madhi Zot kënaqet nga i veprim dhe thot kam fal. Se s'ka njëri që s'do bëj gabime deri sa të vdesi, pa ajo vepër e mirë ka qenë aq e madhe si Osmani që dha kur ishte nevojë që dha nga pasuria vet dhe tha nuk e dëmton Osmani më gjë kjo mbas kësaj asnjë gjë tjetër. Sot kemi një moment tjetër, që ka disa vepra të mira që i madhi Zot në çdo vështirësi që ti jesh, prej asaj vepre të mirë të liron çast. Edhe kjo është për Kur'anit, edhe kjo është nga mësimet e Kur'anit famlart. Shembulli i kësaj është me pejgamberin Yunus alayhis salam. Yunusi e thirri popullin e vet në Islam. Në fen e madhe të Zotit. Ato e kundërshton. Ky vazhdonte me mesazhin Islam, ato e kundërshton. Vazhdonte duke i thirrur në Islam, ato e kundërshtonin. Disa prej tyre ishin shumë problematik, disa dhe e shajton, e ofenduan, e mërzitën dhe e nxehën. Kurani thot, wa dhanjuni i dhehbe mughadhiba. Tha Yunusi, Kurani e thot te, hiku dhe e la poplin e vetë kur u nxehë shumë. Yunusi alayhis salam me i qast u vranë zemër shumë, edhe pa i dhonë leje sundjusi suprem, se pejgamberi është si një baba i mëshirshëm me poplin e vetë. Pa i dhon leje i madhi Zot që t'hikte, a i tha fjalën e fundit, tha Zot i gjithësisë do t'ju dënoj, edhe iku i nxehur. Që do t'ju dënoj kishte drejt, që t'hikte talent e poplin, pa i thon i madhi Zot do t'hikësh, këtu gaboj. Por duke mos e kuptu këtë çështje në thelësinë e vetë. Vë dhe nun dhe Yunus i thot, kur hiku nga popli dhe e la dhe e braktisi, i nxehur, duke mendu se kjo gjë nuk ka ndonjë problem. Por Zoti u hidhru. I madhi Zoti u hidhru. Sepse pejgamberët e kanë pasur urdhres që nuk largohen me braktis popullin e vet çfarë do të keqë të bëjnë ato, derisa t'i japi leje i madhi Zoti, siç i dha për shemb pejgamberit, hikte nga Mekja në Medinë. Edhe ikën. Tani ndodhi një gjë shumë interesante. Yunusi ikën i nxehur, hyp në anije për t'u largu. Kurse populli vet fillon shef shenjat dhe fillon heton shenjat e dënimit Allahut madhnushëm. Dhe fillojnë pendohen. O shumë interesant, dhe ka dy fragmente, Yunusi a.s. duke ikur, duke mendu që s'ka popull më zulumqar se jemi, dhe dënimi Zotit do zbresim bja to, dhe populli vet kur ikën Yunusi a.s. fillojnë pendohen dhe thojnë si e kundërshtuan pejgamber në Zotit, do të nakapit dënimit madhit Zotit dhe do të nojmi në këte botë dhe në botën tjetër. Dhe tregohet në tefsirët e Kuranit i nxorën fëmijët në njërën anë, nënat e tyre në anën tjetër dhe qanin fëmijët për nënat e tyre me bën këtë me sebepin që ti shikon dhe Zoti mos po i mëshiron, mos ia zbresi dënimin. Yunusi s'dinte gjë nga kjo. Yunusi hyn në anije, Zoti gjithsesi ishte hidhru. Dhe në kohën që ania ishte në lëvizje ndet, fillon dhe krijohet një mot i rënd. Një mot i ashpër. Shi, erë e madhe, dalë këtë mëdhaja. Tani, natë popull, dhe këto që u thonin ma një ndet, kishin një traditë, në qofë se ndodhte që deti u trazonte shumë, erë e madhe, fuqish me shi, rufe, në mes detit, ato mendonin që njëri, ose disa që janë në nije, kanë bërë në i gjinaf, në i mëkat që Zoti është hidhru.
dhe than, ato që drejtonin anijen, do të hedhim short, gjithë emrat që janë, kujt i bjen emri, ai është mëkatari, ai duhet hidhet vetë në detet, shpëtojmë ne se lloj tjetër do na dënoj Zoti të gjithëve. Kështu e kishin ato si tradit, këto që kishin bëjshin me anijen dhe këto që lëvizin në vërdet. Dhe i hedhin emrat, në short, dhe i bjen emri Junusit a.s. La ilaha illallah, pejgamberit Zotit. Kur e pan emrin e këtij, than, është bo gabim. Se e njihshim njëri shumë mirë. E hedhin përsëri, prap Junusi. E hedhin përsëri, prap Junusi a.s. Tre herë. Zoti e kishte ndarë këtë punë. Dhe i than, duhet hidhesh. Dhe në atë situatë shumë të vështirë, hidhet Junusi a.s. dhe Zoti gjithësisë sot gjallësa e detit e gëlltit. Në qast. Në pamjen edhe të njerëzve që ishin anije. Nuk të regohet specifikisht çfarë gjallësa e detit, pra nivel balena shumë lartë, e gëlltit Junusin a.s. pas një shpresë gjendën në barkun e saj. Kështu ka thonë Kurani famlar, dhe njerëzit që kanë qenë anije e kanë parë. Dhe tani nga pejgamberi Zotit, që i nje mirë mirësitë të madhit Zot, nga pejgamberi që me shumë veprat mira, sprovohet për gabimin e madh që bëri që u largu nga populli vet, pa i lamru ato. Dhe pa ja bërë, si me thonë, dhe sebebin e fundit që ato të pendoheshin dhe të ktheheshin rrugën e drejt. Tani e shikon veten, thojnë, gjatë kohës që ndodhi kjo ka qenë drek. Edhe imaginojni, vëllezër motra nderuara, ta gjesh vendin veten tënde aq i pa shpresë. Pra që tishe në anijen, në guvertën e saj, ishte të merr, ashtu si u bë moti dhe koha. Imagjino tani një sprovë më e madhe, gjendej mbarkun e një gjallëse të detit. Po i madhi Zot dha urdhër. As nuk do të dëmtohet, as nuk do të shkatërrohet, as nuk do të vdes. La ilaha illallah. Tani gjë shumë emocionale, shumë interesante që bën Junusi alayhis salam aty. Thojnë komentuesit e mëdhtë Kuranit. Kur e ka pa veten aty, e ka kuptu gabimin që kështë bërë. Dhe gjëja parë, la ilaha illallah, shumë e veçantë, ka thonë me mendjen e ti, Zot, me gjithë se ndodhi kjo, unë do t'a përfitoj. Unë këtu ku jam, se ka arru Zotin asi qast, këtu ku jam, do bëj i seçde. Sepse unë mendoj që në këte pozicion, në këte vënd, nuk ka askush mundësi dhe fat të të adhuroj ty e të të boj sesh dhe ty. E karan sesh dhe aty, madhit Zot. Engjit, kur ka folë dhe ka madhuru Zotin, kanë thonë, i madhit Zot, zoj dëgjuar, por i humbur. I ka thonë, sëndusi suprem engjive, është pejgamberi im Junus. Tha, i madhit Zot, s'po dim ku është. Tha, e kam burgos. Për shkak një gabimi që ka bërë. Tha e dëgjojmë i madhi Zot zërin e ti, kështu ka qenë gjithmonë, kështu të ka madhuru. Po i ka thonë sundusi suprem, por më ka hidhru me një gjë që ka bërë. Në të njëjtën kohë që i ndodhte kjo Junusit a.s., populli vet filloi të pendohet atje. Edhe fëmijët qanin, edhe nënat qanin, dhe dënimi i Zotit kishin filluar shenjat. I madhi Zot me rahmetin e vet, me mëshirën e vet pa kufishme thotë në Kur'an. Ky popull logaritet këtë qenë 100 ca mi vet. Pra ky qytet po themi, ose vend ku Junusi a.s. thot Zoti ish 100 ca mi vet, të cilët Junusi i kishte shpalos atyre Islamin. Fillun të qajnë, të përgjërohen, të lutën madhin Zot, pendohen. Dhe i madhi Zot e frenon dënimin dhe i mëshiron dhe i lën të jetojnë. Junusi s'dimte gjë. Junusi ishte në sprovën, problematikën dhe mbelan e vet. Në mbrëmjen asaj dite, Junusi a.s. thot madhërimin e famshëm që ngeli, se i madhi Zot çdo ngjarje e bën që të përfitojnë breza e breza. Thot wanada fi dhulumat, kështu ka thënë Kurani, sura Enbiya, e thiri Zotin në errësira. Ka thënë jo dhul, ka thënë në errësira në shumës, dhulumat. Tha e thiri Zotin në errësira. Ka thënë komentuesit e Kuranit, errësira e gjallësës detit, errësira e detit dhe errësira e natës. Wa nada fi dhulumat. Tha e thiri Zotin në errësira. I pashpres, do në çdo kush do ishte i pashpres. Në ndodhi një ngjarje vogël, mërzitemi, s'përmendim as Zot asgjë.
Than tre erësira e thiri Zotin dhe ju lut. La ilahe ila ente subhanek, inni kuntu min adh-dhalimin. Zot, tha Allah, tha krijus, la ilahe ila ente, s'ka zot ky univers përveç teje. Kshu ju ka drejtu. Tha, ky univers, s'ka zot tjetër përveç teje, ti je një, një vetëm që ke kriju qejtë edhe tokën. Subhanek. Fjala subhanek, këtu ka dy kuptime. I pat meta dhe i plot fuqishëm je, dhe i lartësum pa fund dhe i madhërishëm pa kufi. Allah, Allah, madhërimet larta. Pra tha, la ilahe illa ent, ti je zoti një dhe një vetëm. Subhanek. Tha, i pat meta je i përsos në gjitha dimensionet dhe në gjitha aspektet, i lartësuar dhe i madhëruar pa kufi. Pra e përkthyer subhanek, do thot kjo në rezume, sa ajo është më e gjerë se sa kaq. Inni kuntu min adh-dhalimin. Tha, unë zot, bëra i padrejtësi dhe e meritova këtë që ndodhi. Shive, thonë dietarët, kush e bën një lutje dhe i madhërim kështu do gjej shpëtim. Domethënë, ti ç'a bën? Ti bëhesh tamam ai që je. Ti thu, Zot, ti si bën padrejtësi askujt, je shumë i madh dhe i mëshirshëm. Unë kam bërë shumë gjinafe, atë që ma jep dënim e meritoj. Se ti nuk i bën padrejtësi askujt, je Zoti i mëshirës. Ka thonë Zoti gjithësisë, sa e ka thirë, la ilaha illa ente subhanaka, inni kuntu min adh-dhalimin, fastajabna lahu. Ju përgjigjem atij shpejt. Fanajaynahu min al-gham. Dhe e shpëtum nga e vëshirësi e madhe. Wa kedhalike në në gjelë mu'minin. Kështu i shpëtojmë gjithmonë besimtarët ne. Pra ndaj njëri e pyti me drejtë, ja Rasul Allah, o i dërgumi Zotit, kjo tha si lutje vlen vetëm për Junusin, apo vlen për gjithë se ajeti tha mbyllet, kështu i shpëtojmë ne besimtarët. Pra kështu i shpëtojmë, thotë Zotit besimtarët. Tha kjo vlen për çdo besimtar dhe besimtare që e thotë të lutje, do ta shpëtojë Zoti nga çdo vëshirësi. Dhe thot, i madhi Zot vazhdon të tregoj për Junusin alayhis salam, sa e ka bërë këtë duan në tre errësira të mëdha, në tre errësira të padëpërtueshme, në tre errësira që po të pa i madhi Zot ka shpresë, nuk shef i madhi Zot nuk të kujton njëri. Por, shive tani, dalim këtë tema jonë. Thot, se nuk ishte vetëm kjo lutje, se këtë lutje mund të bëj dhe i njëri që është shumë zullumqar. Që sa bukur, se Zoti, Kurani është matematik. Nuk lën vend që ti të hutohesh dhe mos të qartësohesh. Thot Kurani, si kur tishte, nga ato, për para, se sa ti vinë të kjo sprovë, që nuk e kishin madhëru, lartësu dhe nderu të madhin Zot, do t'a lenim aty të dënuar. Shikoj, çfarë thashu në fillim? Kur ta kujtojmë Zotin, ta madhërojmë me dashuri, me respekt, se i takon zërë Zotin gjithësisë e para, sepse çdo të mirë e kemi dhurat për ti, po e bëjmë këte kur jemi me gjitha të mirat, o Zot sa vlerësohet kjo. Nuk e ka pas vështirë që në gjusë i madhi gjithësisë, se neve të na bojnë formën e robotit e të rishim gjithë ditën të kufanë. Bukuria që quesh njëri është që ti ke mundësi, mos vish sot në gjumat që kështë bësh i zullumë. Bukuria e krijesës njëri është që ka shumë alternativa për të bërë, mund të vitë falet gjumanë, e të ndëgjoj ligjëratën, e të ndjej Zotin e gjithësisë, e të lej çdo gjë për të ardhur në xhuma, po mund bëj edhe të kundërtojnë që sot thot çfarë xhumaje, çfarë Zoti, dhe të bëj çfarë det dhe ta nënvlecoj çështën e besimit. Në kohën kur je mirë dhe ke mundësi të bësh shumë gjëra të tjera, ti vjen në xhami me dashuri të madhe për Sundjusin Suprem, atëherë dije sa i staron kur. La yadillu rabbi o la yansa, Zoti kur thot nuk haron. Do ta kujtoj këtë të mirë dhe thot për Junusin, sikur mos ishte nga ato që përpara e kishin madhëruar dhe lartësuar Zotin, do ta lënin në dënimin e dëshpëruar. Dhe gjallësa e detit e nxjerr dhe Junusi alayhis salam e kuptoi gabimin që kishte bërë. Mbasi del dhe merr fuqin, e takon një person. Edhe i thot, Zoti i gjithësisë më ka dhënë një leksion dhe i tregon. Por thot, unë me vërtet u largova, po edhe populli im e meritonte dënimin që do merrte. I tha ai, o Junus, nuk ka ndodhur ashtu. Po tha, çfarë ka ndodhur? Ti populli tha, po të kërkon gjithandej me zor po të presin. Pse ta sjellsh çështje popullit tim? Ato u penduan, tha. U penduan. Dhe Zoti ja pranoi pendimin. Ato janë kthyer në rrugt të madhit të Zot dhe po kërkojnë me ngul pejgamberin e tij. Aty e kuptoj dy fishat e që kështë e bo.
Pra që po të kishtë duru dhe pat, po të kishtë eftuar ato më shumë të të pendonin, të berë një rrugën e të madhit Zot, ato dhe e kishtë dhe pejgamberin kur të bëshin pendimin e madhë që Zot i apranoj. La ilahe illa ente subhanek, inni kontjo mina dhalimin, e shpëtoj ju njusin kjo lutje madhështore, dhe kush do nga besimtarë dhe besimtarë që do e vazhdoj, do të aboj, do të shpëtoj nga shdo breng dhe vështirësi, por mos haro vla dhe motër të begatoft i madhi Zot, sepse ka të boj dhe jeta më përpara se thot mos tishte nga ato që e madhëroishin Zotin në të kaluarën, do të alenim aty të dëshpruar në dënimin e ti. Prandaj, alhamdulillah për gjuman, lezër motër të ndëruara, po na vjen mui Ramazanit, mos të ngurojmë veprat e mira, sepse siç Zoti për i veprat mirë të madhe t'i fal gjinave deri në fund të jetës, për i veprat mirë që është kënaqur me ty, të largon ty i breng dhe i vështirësi shumë të madhe, qoftë veten tënde, në familjen tënde dhe ato që i ketin zemër. Prandaj fuqimisht me sinqeritet, me dashuri të madhe, bëjmë dy gjëra. Sa më shumë vepra të mira, sa më shumë kërkim falje. Pashat madhin Zot, i qofshim ati i falë. Nuk ka i person që mundohet të bëjë diçka të mirë, si mas mundësive që ka. E nuk ka i person dhe i musliman dhe muslimane e bekuar, që ka besu në krijuesin e madh të universit, që përpiqet sa ka mundësi të bëjë diçka të mirë, minimumi ka në jetën shpirt edhe në zemër të bëjë mirë. Minimumi ka në shpirt po thellë në atë zemrën e tij të kristal që unë nuk i bëj keq askujt. Ati po vlas për islam real. Nuk ke mundësi me bo mirë, po thellë në atë zemrën e kristal dhe shpirtin e bardhë. Kam që unë zgjohem gjithë, nuk i bëj askujt dëm. Askujt nga duart e mia, nga gjua ime nuk i vjen dëm. A di çaj islam, kjo është islam kryevepër. Që ti gjatë ditës nuk ke mundësi të bësh mirë, nuk i bën kujt keq. Këte i tha dhe pejgamberi, a i tha i po, kjo e mirë. I tha pejgamberi bëje, tha s'kam mundësi, bëje këtë të mirë, s'kam mundësi. I tha pejgamberi bëje këtë të mirë, s'kam mundësi. Po bëje këtë të mirë, po qofë se tha s'kam mundësi ta bëj dhe këtë, s'ka problem tha, atëherë mos bëj keq. Pejgamberi a.s. e ka thonë këtë. Por tani, unë po e kthej në idealizëm, po the mirë, mirë, zemër, kristal të këto, dakor, të janë poetike dhe të bukra dhe shumica prej nesh aty janë. Por sa do e kristal, sa do e bardh, zemra e shpirti, po do ta themi pra në i fjallë. Po do ta bëjmë ndonjë gabim. Po do e kemi në i devijans, pasaj varet edhe si mas moshës. Nuk mundet do të njën moshë që është 70 vjeç, të bëj gabimet ati që është 20 vjeç. Pra ka të bëj dalimet, edhe të moshës, sepse është eksperienca jetës. Një që është 70 vjeç, ka nipi 20 vjeç. E më qofë se edhe gjyshi dhe nipi bëjnë njëta gabime, atëherë kjo botë u shkatru. Dhe Zoti i llogarit sipas moshës, sipas inteligjencës, sipas arsimit, sipas kuptimit, sipas mundësive, s'mund llogaritet një që jetojnë komunizëm me një që jeton sot që feja është e lirë. Le t'ia lejmë Zotit se gjykim dhe llogari. Por një njeri që bën të mira dhe ka jetën e mirë ose minimumi nuk i bën keq kujt dhe kërkon falje se gjithë jemi gabimtar, i madhi Zot do t'ia harroj kur. Do t'ia liroj vështirësitë, do t'ia falë gjinavet, do t'ja japi begatit e kësaj bote, do t'ja japi xhennetin e përjetshëm. Ku do dalim? Do dalim ka e që tham fillim. Kush lidhet me Zotin, nuk është e përkohshme. Kush lidhet me Zotin, do mbesi lidhje e përjetshme. Do mbesi lidhje e përjetshme, e pa diskutim, sepse vetë xhenneti Firdeus, si për thotë është arshi Allahut madhnushëm. Po kjo lidhje e përjetshme, nuk kthehet mirësia e kene. Kjo lidhje e përjetshme, kthehet këmshira të madhit Zot që na pranon ne. Andaj mos e umb, mos u uton nga asgjë. Mos e umb çështjen e besimit, sa është çështje më e madhe, më e vërtetë. Tjerat shkojnë e vinë, tjerat gjithë do t'i lëmë këtë dynja, përveç lidhjes me të madhin Zot që vazhdon e përjetshme, e inshallah Zoti na don e na afron ke madhështia e tij. Armiku më i madh i pejgamberit Muhammed alayhis salam ishte Ebu Xehli. Siç e tham i përkthyer, do të thot babai i ignorancës. Para se të vinte Islami dhe pejgamberi quhej Ebu Hakem, babai i mençurisë. Po për shkak të vrasjeve, të krimeve, për shkak të gabimeve dhe luftës së madhe ndaj pejgamberit Muhammed alayhis salam, ja vendosën emrin babai i ignorancës. S'la gjë pa bërë për ta vrarë Muhammed Mustafa alayhis salam, vrau të tjerë, por kuptohet Zoti se lejoi të vrasë Muhammedin alayhis salam.
dhe me dëshirën për të vrarë pejgamberin, vdiq vet. Dhe vdiq ashtu siç e kishte paralajmëruar Kurani famlart, si o besimtar, kur shumë të tjerë besuan që ishin shokët e tij dhe kundërshtonin Islamin më të madh. Pajtashme ishte i përshkruajtur në Kur'an që nuk do besoj dhe ashtu ndodhi. Ka i gjë shumë të çuditshme, shumë të veçantë në Islam. Sa çdo njeri është i barabartë para Zotit dhe çdo njeri i jepet e drejta për të besu. Kishte i djalë që i rinte babës besnik, pra i rinte Buxhelit, faraonit i Medit Islam, çfarë i thoshte babai? Edhe mbas i vdiq, i krimja djali vet, i qëndroj besnik babës vet dhe e luftoj pejgamberin dhe Islamin me të madhe, shumë. Dhe pejgamberi në anën tjetër vazhdon të misionin e lartë besimit Islam, si që kështë urdhëruar i madhi Zot. Ja ju e nebin arsëllnake shahidan ua mu beshiran ua në dhira. O ti pejgamber, i thot Zotin Kur'an, të kemi dërgu ty për gëzus, dëshmitar dhe qërtus për njerëzit, ua da'ian ila Allah, dhe thirrës në Allahun e madhnushëm, dhe pishtar ndriçues për njerëzit. To vazhdonin me inat, me xhelozi, me cmir, me urrejtje, me krime, me mashtrime. Pejgamberi alayhis salam ishte në Medinë, vazhdonte me parimet e arta islame. Ka thënë Zoti në Kur'an, kul men kane fi dhalalati falyamdud lahu rahmanu madda. Tha, kur njerëzit besimtarët dhe ato që nuk besonin që i sulmonin, thot Zoti në Kur'an, lejani kohës, se këto që ishin musliman, thot që musliman janë devijum, janë me fe të re e me radh duke i shajt. Besimtarët thonin që ju adhuroni idhujt, si jeni në drejtën, dhe kishte debat. Zoti thot zurën Merjem, kul men kane fi dhalal, tha, apo mendoni kush është humbje, leja kohës, sa jo të e vërtetoj atë. Koha është eksperienca më e mirë, ilaçi më i mirë për të kuptuar vërtetën nga e kota. Dhe kështu vazhdoi. Dhe pejgamberi alayhis salam triumfoi me parimet e arta islame dhe mendimin e patjetërsueshme të plot fuqishmi. Në matematik nuk dilte dot pejgamberi triumfator për shkak të armiqësive të mëdha që kishte. Po me të madhin Zot ka mbaruar çdo gjë dhe mbas disa viteve që është Medinë, vjen dhe hyn në Mekë triumfator. Nga kundërshtarët më të mëdhej, nga njerëzit më të mëlefosur, më të mërzitur, më të dëshpëruar ishte Ikrimja, sepse kishte ndjek rrugën e babait vet, faraonit i Medit Islam, Ebu Xhehlit. Ikrimja ishte djali vet. Kur pejgamberi hyn triumfator në Mekën e shenjtë, siç ishte takonte i pejgamberit, kush mund hynte në Mekën e shenjtë përveç se atij? Pra në Mekën e begatit të shenjtë ku ai lindi dhe ku u bekuqi në kohën e Ibrahimit a.s., hyrja i triumfator, kush mund hynte tjetër? Përveç se pejgamberit madh. Dhe Ikrimja largohet me shpejtësi për t'i shpëtu dënimit dhe zullumeve që kishte bërë. Dhe ikën për një men. Dhe pejgamberi a.s., la ilahe illallah, i falë gjithë. I amniston gjithë, i falë. Qarë do që këshin bërë, tha erdi koha për ta kuptu islam. Sepse qëllimet e pejgamberve nuk kanë qenë me nxjerrinatet personale. Kur kanë pas shumë të drejtë, se i pjesë atyre që ishin Mekë, kishin pas dëshirën më të madhe tjetës për ta vrarë pejgamberin Muhammed a.s. Kurse ai i fali me i fjali, sepse pejgamberët donin që njerëzit u udhëzoshin islam, jo nxjerrin natet personale. Ikrimja largohet, por nusja vet bëhet muslimane. Kur pejgamberi i fali, ajo e kuptoi. E tha Zot na fal. Gjithë këto vite tha si jemi bëu muslimane, kur muslimanët janë njerëzit më të mirë, kur pejgamberi në kohën që duhet i dënonte i fali gjithë njerëzit, mirë për ty, i tha vetes vet, mirë për ty që je mashtruar gjithë këto kohë e si e bën një muslimane mirë. La ilahe illa Allah Muhammed Rasulullah. Dhe pranoi Islamin. Pastaj është e çuditshme shumë. Për ne është e paperceptueshme sot që neve një fjalë më na thon dikush se harrojmë gjithë jetën. Ajo kur pa pejgamberin
mirësinë e tij, faljen e tij, njerëzillëkun e madh tij, moralin e shumë që kishte, nuk hezitoi. Shkoi atje në çadër ku ishte pejgamberi, tha selam aleikum ja rasul Allah. Tha paqja Zotit qoftë me ty. Po vedi tha aleikum selam. Edhe mbi ty tha qoftë paqja, armisht përbetum familjarisht, po ishte bo muslimane. Vetë për vetë jam njëstoj i fali. Tha, a mund të kërkoj i gjë, o i dërgumi Zotit? Tha, fol. Tha, i krimja, nga frika e zulumeve që ka bërë kahik, a i siguron të atë që unë të kthej? Edhe për vetë i ka pas shkurtra, nuk, ka pas fol pak për të kuptu shumë, e ne sot po flasim shumë, e s'po kuptojemi fare në fakt. Tha, për vetë i fjali, tha, po tha, është i sigurt ai, let vi tashmë në Mekë, ai është i falur si gjithë tjerët. Po unë filloj tani me numru se çfarë kishte bëu ai dhe baba vet, ndoshta deri xhuman tjetër vazhdoi. Kurse pejgamberi alayhis salam me i fjalë i tha, "Dviso është i sigurt, zguxon kush ta prek atë." Dhe shkon edhe e gjen duke dash me hyp nanie më ik. Më u largu, mos më u kthy më. Njerëzit që fillu më u bo musliman, dhe ai që kur po hypte aty në anije, i thot ai drejtues i anijes, tha, qa i e tha, a je bo musliman? Tha pash Zotit, me të vetën, edhe ti më dole, edhe unë prea saj po iki, se edhe kom bo, tha, probleme atje, po edhe po iki, se s'du me u bo kur musliman më. E di që vdes, po jo musliman. Tha, ku më dole edhe ti këtu? Jo, thjesht atë pyta për bisejet e kështu, dhe në kohën se sa po uniste vjegruja vet, bashortja vet, dhe e thret, e kjo që ditë, dhe zbret e takon, tha për çfarë ke ardh, tha kam ardh se Muhamedi a.s. të ka falë dhe je i sigurt, tha po talësh, po jo tha s'ka, se nuk është se të ka falë vetëm ty, i ka falë gjithë, po unë tha isha më jashpri, pra se baba i vet, ishte më jashpri ndaj fesë islame, tha po unë isha më jashpri, tha vetë ma ka thonë me gjuhën e ti, me gojën e ti, tha letvi i krimja, sepse është i falë, është i sigurt, si gjithë tjerë, i amnistuar për çdo të keqe që ka bërë. Filloj debati me bashkëshortet se çdo të më u këthi, i vinte edhe turp, gjitha to që kishte bërë, tani do dilte për para ati që e kishte pas knajsi me vra, me i bot dëm, me përull, me shkatru, po asier dhe rinë këtë qasë nuk e kështë kuptuar mesajin e malë që pejgamberit Muhammed a.s. se rishin Mekë duke mashtru njëri tjetrin, imbushin mendje njëri tjetrit që muslimant janë të këqi dhe Muhammed i është i keq. Tani, në atë që kështë ndërtu për vite, po u turplote vetë se ky Muhammed i keq, po i falë të njerëzit që kam bo keq. Pra ishte shumë i mirë në fakt, si që duhet jeri muslimant dhe i muslimant. Dhe e kuptoj që gjithë shve këshë ndërtu, ma atë që këshën luftu islam, vetë se këshën mashtru njëri tjetrin, dhe këshën djek rrugë në shejtanit malkum, sepse pejgamberi alayhis salam, dhe muslimanët e vërteta, duhet jenë të mirë, dhe ashtu i rezultoj, edhe u këthy. Për para që unë një lajmrus, dhe i thanë, o pejgamberi madhë, i krimja po vjenë, edhe ti e ke siguru, dhe i po vjenë, në shpinë e vetë, i sigurt. Po tani njerëzve, se njerëz me emocion janë gjithë, sa ju kujtohet e i krimja, e bugjeli, zot në rruj, që kishin heqë prej atyre. Dhe dikush filloj të flasë, dhe tha, do vinë ka djali i faraonit ju medit islam, dikush tjetër dha i krimja që s'kalon gjë me pabo kundra muslimanve, dhe ndërhyri a i që është dërgumë shqirë për gjithë botrat. Muhammedi alayhis salam, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Muhammed, të kemi dërguar mëshirë për gjithë krijesat. Tha o vëllezërit e mi, i tha atyre që po flitnin, kur të vi krimja, mos i përmendni atyre babain, mos i përmendni atij babain dhe zullumet që ka bërë, sepse fjalët që do flisni të këqija për babain nuk i shkojnë babait në botën tjetër, po ai lëndojnë të gjallin djalin e vet që është në botë. Tani ngrehet niveli shumë me këtë që ka thonë. Pra kjo të regon nivel dhe standart të madh njerëzor që sot na bën me turp. Tu kujdes, mos lëndohet i gjalli që kështë bërë shumë të këqija,
për shkak se babai vet kishte qenë edhe shumë më i keq, sepse babai tash nuk qëndru jetë dhe nuk i shkojnë lajmet atje, dhe mos lëndohet ai i cili është gjallë, po në fakt është bërë shumë të këqija. Kjo është standard i lartë. Nga vjen kjo? Pse se bëjmë ne sot? Ja ta them shkurt edhe kuptueshëm. Ai di pse se bëjmë ne sot? Mirë, Zot na fal, mund të ketë i musliman dhe i muslimane që një tjetër që s'është akoma besimtar dhe besimtare flet një fjalë, ne ja kthejmë me pesë. A e di pse? Se ne jetojmë për veten tonë. Pejgamberi jeton dhe për të madhin Zot. Sepse ne sot s'po e shijojmë Islamin vet, kurse pejgamberi alayhis salam do ishin gjithë bota ta shijojë kësaj bukur është Islami. A e di pse? Sepse ne jetojmë me konceptet e vogla islame dhe besimi jonë është në breg të detit pa fund islam dhe ne jemi akoma klasfar, kurse pejgamberi a.s. i la totalisht inatet personale, se qëllimi madh që i hynë të thellë në zemër, ishte që njerëzia të bëshin musliman, po s'kishte problem çfarë thoshin për Muhamedit. Ne sot kemi hall çfarë thohet për emrin ton personal dhe nuk na preokupon halli çfarë thot njerëzia për të madhin Zotin qofshin fal. Tha kush përpiqet që fjala e shëndosit suprem të jetë më e larta, ky është rrugë Zotit dhe ky bekohet me nurin e tij. Ne jetojmë me parime të vogla. Ne kemi mendjen ke vetja. Një person me lavdru Zotin e me të shaj ty, ne bojmi shumë keq. Kurse i person me të lavdru ty e me shaj Zotin, ne themi rregull o puna. Hasha lillah. Se pejgamberi alayhis salam kur shikonte që qofte një armik i përbetuar ndaj fes, ka mundësi, ka një hapësirë, ka një dritare, po hapet pak dera që ai të udhëzohet në islam, i shumëzonte me zero gjithë natët personale, vetëm që ai person t'u bënte musliman. Se musliman do të thotë i mbuluar dhe i begatuar me dritën e Zotit në këtë botë dhe xhenetli dhe larg nga zgjarri i xhenemit në botën tjetër. Pra ne zdia do ta kalojmë në njërë klasën e parë islame. Dhe vjen i krime e Buxhel, dhe asnjë s'foli mas porosisë që i tha, mos thoni fjalë këqija për babain, se nuk i shkojnë të vdekurit, po i bëhet keq i gjalli. Një edukatë e nivelit shumë të lartë profetike. Edhe vjen i turpruar dhe me kokën ullë. Edhe thot, sa balafaqohet, profetia e pret me busjeshje si që i prisë ta i gjithë. Tha, o Muhammed, am ke falë dhe më ke siguru pa shumë fjalë. Tha, po, edhe i falje dhe i siguruar. Tha, kemi mendu keqë, jam shumë i dëshpërum, i krimja i thot pejgamberit, jam shumë i dëshpëruar për shkak të ignorancës dhe të gabimeve të mdhaja që kam bërë ndaj islamit dhe ndaj teje. Por ti prapë më falë. Por ti prapë më sigurove. Tha, ka ardh koha tashme. Profeti, po e ndjente. Tha, ka ardh koha. Tha, o e krime shfar kohë ka ardh. Tha, ka ardh koha ta pranoj fuqishëm islamin. Fuqishëm islamin. Eshhedu an la ilahe illallah, o eshhedu enneke rasulullah. Tha, dëshmoj fuqishëm që Zoti është një dhe një vetëm, ti Muhammed tha, je pejgamberi i ti. Dhe pejgamberi u gëzu shumë. Tha, dëgjohë, Muhammed, një gjë po të them, deri para kësaj ti qasti këtu, fytyrë më të urrejtur në sipërfaqen e tokës, se sa ty s'kam pas. Po pasha Zotin tha, që është një dhe një vetëm, tash më tha me turp po e them, fytyrë më dashur në sipërfaqen e tokës, se sa ju nuk kam pa. Më qast. Shikoje mirësinët madhit Zot ke pejgamberi vet. I laj natët personale, Zot i aktheu zemrën u bo fytyra më e dashur e i krimes. Nuk kam u rrytha fytyrë më të rejshme në imaginatën time se ty s'kam pas. Tha, tani, në të qasë, tha folë, tha fytyrë më të bukur, më të dashur për muska. E dyta tha, çdo gjë që kam hargju me lek, me energji, me fuqi kundra islamit, dy fish, shumë fish, do t'i hargjoj tani për islam. Edhe kështu ndodhi. Mbas asaj, i krimja u boj musliman i shkëlqyshëm. Dhe prandaj, ne themi, shoqëria, familja, prejardhja, nuk ndikojnë në besimin askujt.
Sepse si pas logaris matematikore nuk del që djali i faraonit i medit islam bëhet musliman ka që mirë. Por çdo njeri është persona, mos në vleco asë kënë bot. Nga kjo nxjerrim i koncept madh, qoftë i bardh apo i zi, qoftë shqiptar apo i vend tjetër, 7 miliard që i ka kriju i madhi Zot, gjithë se cili prej tyre është personalitet në vete, çdo kush që del nga barku i nënës ti, është me vlerë të jashtëzakonshme se është njëri, mos në vleco njëri, se të dënon i madhi Zot. Dhe më qofë se baba është faraoni i medit islam, djali ka gjitha drejta të bëhet musliman i mirë, dhe ashtu u bë. Dhe kur u falte në gjami, në basi mbaron të namazi, e merë të Kuranin, e vendos të ftyrën e ti, dhe i rrisin lotët rëke, dhe thoshte, o Zot, libri Zotit tim Kurani, libri Zotit tim Kurani, dhe i rrinin lotët pa fund. Kështu të bënë kjo fe madhështore. Prandaj, lezër motrat ndëruara, t'i eqim i natët personale, unë jam shumë i knaq, të më shaj një mua e të lavdroj fenë, për mua e ka Allahin që tani më gjumah. Për Zotin po, ne si jetojmë për vete, qëllimi jonë është dalin pa Zotin jonë ne. Ne kemi ditë lindje kur erdhëm, kalojmë sa ditë, bëjmë pak hien tokë, kemi datën kur do ikim, ne jemi mi vlerë shumë vogël. Njerëzit në tokë, nuk erdhën të marrin vesh kush jemi ne. Së shkryu kjo punë për të ranë sy ne. Qa do bim ne të shkretë, të sa ditë edhe vdesi. Ikim dhe harojmi, po na kujtu në fëmijët, elam dulila, ka ca smit si kujtojmë, ose i kujtojmë për keqë. Kur vinë niprat, e stër niprat, sa po kujtojmë ne stërgjyshin, do na kujtojmë neve. Atyre, që fa vi të regon ti vetën tate njërzimit? Ne jemi këtu për të regu njërzimit, kush është i madhi Zotë. Që është i pavdekshëm, i gjithë fuqishëm, bokot falës, të ka kriju, në këtë botë ka i ndorë, ka gjenetin, gjenemin, është i plot fuqishmi Allah. Ate duhet të regojmë ne. Dhe i si pas të i tregimi, i hudhënurin dhe dritën, si mas njetit që kanë gjithë se cilit. Dhe e dyta dhe me këte e mbyllë, çdo kur shikojmë i krime, e buxheli, që bëhet musliman, e falë pejgamberi, pra e falë Allahu manushëm, dhe bëhet musliman i mirë, unë sot, ju them gjithve, po para se t'ju them juve, i them vetes time, ka thon pejgamberi alayhiselam, et taibu min adhambi kemen la dhambele, tha kush pendohet nga gjinafet që ka bërë, është ai që si ka bërë gjinafet fare. Pra kur e krime buxheli u pranu me falje mëkatesh islam, ne duhet i themi Zotit na fal, Zoti do t'na fali. Në këtë gjumë mos e haro, kur t'falemi tani, thuj Zotit gjithësis, se ne jetojmë me i vend që robi bjen gjinaf. Dikush më shumë, dikush më pak. Vetë pejgamberi ka thonë çdo birë i ademit është gabimtar, më i miri është ai që pendohet. Sot s'ka kohë. Sot duhet ta marrim faljen e të madhit Zot. E tajbu min e dhëm, tha kush ka bo, një pendim sinqert, është jaj që se ka bo gjinafin, kjo është mshira të madhit Zot. Dhe ne sot në këte gjuma, tani që do valemi, kur të bim sesh dhe do themi, i madhit Zot në i falë gjithë gjinafet, do mundohemi mos i këthejmi mos njërës. E Zot i do të nëzjeri të pasër pa gjinafet nga kjo gjuma. Dikush, një gazetar më pyti, tha kam pa i video dhe kjo më gacmoj për gjuman e sot me në këto pak minuta që kemi në dispozicion. Tha, kam pa në YouTube i video se si rihet gruja në islam. Si rihet. Tha, si ta mësojmë dhe ne, se di, më shkollë nuk meret. Jo dha se pash deri në fund. Nuk e pash video në deri në fund me ta tregu. Tha është dëgjoja atyre. Që të quash i farë burin islam, duhet të arafësh tre herë në ditë. Më u bo tamam, sa namazë, a ishtë arash dhe grunë, ja ku u bo në muslimani devoqëm, fitove gjennetin. Fatkejsi e madhe, vlezër modrat ndëruara, ju begatofti madhi Zot, që sot i shkoj njerëzve duke e mësu islamin nga YouTube-i, nga Facebooku, nga gazetat, nga revistat, nga mediat. Kurse po ta mësosh atë dhe ta marrësh nga mjalti i Kur'anit, janë dy gjëra totalisht ndryshme. Ai s'ka pas i gjë tjetër se çdo të thot Islam në raport bashkëshortor, ka pa vetëm këtë. E Zoti e din ai që e ka folë ishte i huaj.
Si ishte shqiptarët që kanë bajt si me ra grun, Zoti e di kush e ka futë atë me e botë punë, që di sa merë, sa legë merë në fundë mujtë me e botë. Se që ta kuptosh ti që a i merë legë për t'i botë atentat islamit, e kupton se a i e din dëmin që i bën islamit duke nëzjerë në YouTube i video t'il, mbaroj, s'ka mos, gënjerë më musimat me këte. Si do t'i vlerësosh njerëzit ti të begatof t'i madhi zom, që ofse e shikon një që punon për fen, ja zbart vajgjen fes, e lartëson fen, e ngren fen, e shpjegon bukur fen, duje për jertë madhi zot. Në që ofse del një pseudo musiman, apo pseudo hosh, flet gjëra që i bën atentat fes, ja hum imajin fes, ja hum shkëlqimin fes, realitetin fes, mjaltin e kuranit e këthen mbrapsh, ma të duhet me bo dua me udhëzu i madhi zot sa i për i bën atentat, a i ka qëllimet mbrapshta. Drejt, musliman nuk mund t'jen më naiv ndaj kësaj. Ka dhoni hoqë i gjotë që diqë me atje. Shko shive një jërë sa mërë në fund mujtë për t'a bote, pas ta i flasim bashkë. Qa dhoti ma adhi zotë për punën e bashkësortve, për punën e burri dhe të gruas. Ape kuranin se e ke dhe Shqip, a jeti 21 sure së rumë. Thoti ma adhi zotë, o minë ajati hi, në khalaka lëkum minë në fuzikum e zvajja li të skun e i lejha, li të skunu i lejha vë gjale bejnëkum me waddetën vë rahmejnë në fidhali ke la ajatin li kaumi jetë e fekerun. Tha nga argumente dhe tjërë që ju kryo juve qift, i ma dhe zotë dhe të Kur'an, dhe gjoj realitetin e islamit, mjaltin e Kur'anit, tha nga argumente dhe tjërë që ju kryo juve në qift, ma shkull dhe femër që të vazhdoj njerëzia, li të skunu i lejha dhe bëri që ju të qetsojni ke bashkëshortit e juja. Dhe krijoj, thot mi disë shifti, qfarë, dhunë, rahje, hasha, lillah. Wa gjale bejnëkum ma waddetën wa rahme. Tha, krijoj mi disë shifti, dashuri dhe mshirë. Ky është kushtrimi Kur'anit, tjerat janë pralla. Ky është realiteti islami dhe mjalti Kur'anit, tjerat pasaj janë gënjeshtra. Ti mos i merë ato, mos i prano ato, abë Kur'anin vetë, sure Ruma jeti isë të një, mos u lodhë ma. Thot, shikoj e tani, mija jetë mund të rim të mbajmë gjithutben. Por ne do të shikojmë, tha, gjëja parë, argumenti madh, ju kryo juve në qift. Ti kështë e kryu vetëm meshku i zdo kishte pasardës. Ti kështë e kryu vetëm femre, zdo kishte pasardës, zdo kishte jetë. Gjëja e mrekullueshme, ju kryo juve thot në qift. Ju dha dashurin që të afrojni me njëri tjetrin. Dhe dha i specifik për femrën, dëgjoje këtë. Të duhet me dëgju femrat. Li të skunu i lejha. Tha, ju dha juve bashorten që ju gjeni qëtësi këto. Tani një gjoje, shikoje Kur'anin, kur lidhet Kur'ani me Kur'an. Ka thonë, në jajet tjetër, ja Adem, skun ente o zëu gjukel gjenne. Tha ti o Adem dhe bashortja jote, knajgjën i rehatonin gjenet. Kjo folja është përdor, kjo u skun ente o zëu gjukel gjenne. Gjeneti është aq i mirë, ishala i madhi Zot na e bon rrisë gjenetin e përjetëshëm gjithve. Është aq i mirë, aq i këndshëm, që s'ka nevojë ti ta kesh mendi mu që cuk e gruja, se gjeneti e ka këtë parim, dhe kër i krijoj Zot i Ademi dhe Havani qoj në gjenet, tha knajhju një rehatoni. Kur dolen nga gjeneti, humi rehatia, tha, a di ku që të sohë është o mashkull, tha, o bashkëshort, tha ke gruja. Nga gjeneti i përjetëshëm, ktheu femrën në gjenet në këtë botë. Se tha tani tashme që s'ka gjennet më uqetsu, qetsoni këtë gjenneti i tokës që është një bashkëshorte e mirë. O, kjo është femra në islam, se nuk rrihet femra, ja, kjo është femra në islam, gjennet. Tha gjenneti është në këmbët e nënës, femra e barabartë me gjennet. Tha qetsoni këtë bashkëshorte se uqetsojshit në gjennet, kthehet bashkëshortja në gjennet. Tha kush i rrit tre vajza dhe i nxjerr një dhe i edukon dhe i marton, tha shkon në gjennet. Dhe në islami e përktheu femrën e barabartë me gjennetin e përjetshëm. Kjo është femra në islam. Tjerat pastaj janë estrat, tjerat janë që i shton njeriu, tjerat janë me na ngatru neve, tjerat janë më islame, tjerat janë më kuranore, tjerat si ka thonë më profeti alayhis salam. Dhe mrekullia ku është, shikoje i familjen në islam. Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Dhe krijoi midis shiftit, midis bashortit dhe bashortes dashuri dhe mëshirë. Kjo është familja islame. Këtë do të instaloj Islami. Këtë doni madhi Zot nga ne. Një familje islame ka dy parime themelore: dashurinë midis dyre, mëshirën dhe tolerancën midis dyre. Kështu ndërtohet i familja islame. Kështu nuk e ndërtuan dot ato që bëjnë divorce. S'ka me Kur'anin të del balë për balë dhe të sfidon. Dëgjo ku dush YouTube, si ta dush ti, ja ku je për balë këtu.
Hape surën Rum ajeti 21, do ta gjesh aty që një familje islame ka nevojë për dashuri, ka nevojë për mëshirë, kshu ndërtohet edhe kshu vdiset, të tjerat pastaj janë mashtrime. A jemi të Zot ne, kjo është tjetër gjë pasaj. A janë musliman në kualitetin e duhur në familje, nuk janë. Ne po themi parimi që kërkon i madhi Zot, Kurani të kap mat. Në një ajet tjetër ka thënë, "Wa ashiruhunna bil ma'ruf." Tha, i thot meshkujve këtu bashortve, shoqëroni, silluni njët me to me mirësi. Hape surën Nisa, surja grave, ajeti 19, mos më dëgjo mu. Këte që e dëgjon këtu, mos e beso deri sa vërtetosh vetë. Hape Kuranin. Surën Nisa, surja e grave, ajeti 19, wa ashiruhun ne bil maruf, dhe silluni me to me mirësi, kanë dhënë ulematët e fësirit Kuranit, që të thot silluni me mirësi, me fjalët mira dhe me veprat mira. Kjo është. Arkitekti i kësaj, kolozi i kësaj, vlera më e madhe e kësaj në praktikë ka qenë vetë profeti Muhammed alayhi salatu wassalam, i cili në çdo gjë gjente se si të përfitoj mirësinë familje, dashurinë familje, harmoninë familje. O vllazë motër të begatoft i madh i Zot, me disa largimi të shkumë Islamin apo jo? Më qofse vetes tënde me Islam si jep lumturim, qofse bashortes tënde si jep lumturim, qofse fëmijëve tuaj si jep lumturim, qofse mbi të gjitha babës e nënës si jep lumturim. Çfarë Islami, çfarë ti vetëm emrit ka ngel musliman duket. E kupton se sa duhet punojmë, sa duhet investojmë, sa duhet kultivojmë ne që të krijojmë Islam ashtu siç duhet, kanë probleme shumë musliman familjen e tyre. Biles, biles, shejtani mallkum. Kur i thret ato ushtarët e tij, i thot çfarë ke bërë ti këtë, s'ke bërë gjë. Hajde ti, po ti s'ke bërë gjë. Kur i vjen njëri i thot me shumicë u përpoqa. Sa çfarë ke bërë? Me shumicë u përpoqa derisa ndavaj çift musliman, derisa i çova në divorc një çift musliman. Ja vën kurorën. Ja vën kurorën kok. E ke pa, për shembull. Më shkruajnë ose flas, zihemi. Po për çfarë? Dhe kur i kemi na ka begatuar i madhi Zot me gjitha të mirat, do zihemi ne. Në familje kotë, ja ka shtru gjithë tavolinën, e shef me bishë synit. Nusen, ku e kje me thoni vjallë të mirë, beka doftë i madhi Zotë, pëse si a du, jo, ku t'ja gjesh në njo? Kjo s'qe ka pjek mirë, po këte pse e dojgje, s'ka shgje pasaj, ku o kripa, pse se kësi e luin ko? Filon shëri, papi glidhe, t'i ka beka tu i madhi Zotë nga gjitha, njërë ja rriti, s'gjeti gjë uin aty, kripën aty, mjërësit aty, begatit aty, s'po ditë e shme thonë, hedha. Ja, tha, i ke gjitha aty. Ja, ba, e dion, që atë din ti i dhamër bashkërët më, ja, ku i ke, e dion se jetu menuti, ja, e ka pa burin mat, ja, kom që gjitha, s'kam që me tha. Do gjithë se zbon, se do ju shejtani malkum. Gratë, duhet i leni qik burat. Tu pa neshin e i Barcelonën. Kjo usilte në përshpi, që ati thot, am don ti mu, a i tu pa mesin, imaginojti, tani nuk u gjithë koha përstashme. S'diskutohet. Po me vdekun martohështi. Ky tani, ke prasysh, se duhet kuptu dhe qik mentaliteti, me kalu dha, kur s'martohen? A, ta pas kam ziri, jetur me martes dhe ti s'martohesh me vdekun. Këte do me thonë ti? Po joj dha se unë do martohem, do martohesh me vdekun? Tu gjë, a, shejtani mëllkum, me gjithë se zbon. Edhe imaginoje tani, kot ishin rahat, në shpi gjithat mija, me fmi, me begatim, me risk, tha, shu, a, e kur të vdesun ti të martohesh, a e në këtë shpi do hyje. Po mirë smartohem, si me ndonë ti? Jo si me ndonë, se ti ke vonë mesin për para me, e filloj sharin familje. Ke vonë sportin e ke vonë këte, humi fili familjes kthehet në gjehenem, tu të begatu i madhi Zot me gjithat mirët. Profeti alayhi salatu wassalam, pra mos gjeni shkaqe, tani, pse e thash këtë, duhet me gjithë shkaqe si me qu për para familje, si me egzu, jo dhe kur je mirë me gjithë, a është realitet apo e këshu pra zhjen shiftet kotën, e vetëm kur i shef ka ngalun në divorc, orë që kishit në thoni, a të rathojnë moral, jo më jo moral në kështë mirë, pa a vjedhë, jo më jo nuk vjedhë, po qarë, hiqë u zishim kotë, la ilahe illallah, shejtani pra malkum, s'duhet me elon, pse, duhet me marë edukat islame. Duhet me kuptu që ti në familjes, duhet me thonë qatë bjen vezves shejtani me a thunë grus, dhe gruja shdo vezves që i sjellë shejtani me a thunë gurit, po me gjetë format, me gjetë mënyrat, me e këthynë gjennet, me e këthynë dashuri dhe me e këthynë mshirë, i erë profeti alayhis salam e pa Aishën. Ishte më qef. Tha o Aishë, që në ke gëzume sot, po tha i dërgu me i Zotit, tha unë e di edhe kur hidhroheshti. Se zguzot Aishëja me a shpret drejt për drejt hidhrimin, e kupton? Edhe, si tha e kuptoni i dërgumi Zotit, shiste i kujdesur në familjen e vetë. Tha po, unë e di, kur je ti e gëzume, kuptohesh, kur je hidhrume, unë e kuptoj dhe e këthe në gëzim familjen. Tha si i dërgumi Zotit, po tha ti nga subkoshjenca jote,
kur je e gëzuar dhe e lumtur, çdo gjë është në harmoni, thu. Kur je duke fol me dikën, me një shoqje, me dikën, thu, pasha Zotin e Muhamedit, kjo çështje është kështu. Edhe thotë për burrën vetëm me krenari, profetit madhit Zot. Kur je mërzitme me mu, tha ti, thu, pasha Zotin e Ibrahimit. Thumot Muhamedit. E unë pse se ka thonë, sepse që e ka mërzitme, gjetë profeti format, me kuptu se grun, s'ka Sokrat nga jirë që e kupton që halli ka. Qanë, qërë ke, hajde mere vesh. E fillot u qajtë mëgjes, ti e kupton dargët që ka pas halin. Me ta pas thonë gjynë mjes, ishte gëzuk, shte qërë gjithë ditëm. Nga jirë kryonë problemet kota. Duhet mu hapë, duhet me qenë transparent, duhet me e kuptu, duhet me e psikologjisë, duhet me e këthy në harmoni familjen. Kjo është familje e vërdet islame. Ua gjale bejnekum, ua dhetën, ua rahme. Krijoi madhi Zot ke besimtari dhe besimtari e sinqert, ke bashorti dhe bashortja muslimane, dashuri dhe mshirë. Me Kur'anin të kap mat, sepse thot, ua shiruhun në bil maruf, dhe siluni me to, në formën më të mirë, në siluni me to, me mirësi. Kush mund dali mas sajt vlasin ma për familjen islam? Sure Begare, hun ne libasun lekum, ua entum libasun lehun. Ato janë robë dhe prejhe për ju, dhe ju jeni robë dhe prejhe për to. Këte kërkon islami. Ju jeni prehje dhe rob, ka përmend i madhi Zot në libas, libas dhe thot rob, rob. Për çfarë vesh robën ti? Për të mbrojt nga lagurisia. Familia, bashortja dhe bashortja mbrojnë njët njëri tjetrin. Për çfarë vesh robën prap ti? Për të zbukuru, pra i familje islame zbukurojnë bashortja dhe bashortja njëri tjetrin. Ky është islami real. Unë po jap vetëm 3 ajete për sa i përket familjes. E para krijoi midis shiftit dashuri dhe mëshirë. Ajeti 21 i surës Rum. Ajeti 19 i surës Nisa thot, silluni me to me mirësi, kanë thonë ulemat, me mirësi me fjalë, me mirësi me vepra. Vlla dhe motër të begatoft i madhi Zot. Duhet patjetër që ti të gjesh format, mënyrat nga më të ndryshmet, mos ta lësh shejtanin e mallkum ta çojë familjen ngrindje, ta çojë familjen zjarr xhehenemit, ta çojë familje që të humbi. Një nga gjërat më të mëdha një familje në islam është gjej harmoninë këtë botë dhe bashkërisht punojnë vepra të tilla që të shkojnë në xhennet. Unë jam musliman i mirë, ti s'je kur gjë. Po jo mërë s'ka musliman si unë, kur gjë s'je. Po i falë mërë 5 vaktet, ngrasparje, po agjerojnë verë, largje. Po unë kam shku në haqë, haqji filani, le e mërë haqji njërë. Si e në shpi? Pse këto së mbonë musliman në devoqëm, jo më jo këto jenë klasë para koma. Si e vërteton ti këtë? Haqji filani, thuj më, subhanallah, ka boj haqë, si del do të përpa, haqji filani, a ullu, ullu, që, prej, prej, o haqji, ullu pak, si e në familje. Pse që lidhje ka, khajrukum, khajrukum li ehli, o anë khajrukum li ehli, tha më i miri ndër ju, është ai që është më i miri me bashortën e ti. Mbaroj, më i miri ndër ju, është ai që është më i miri me bashortën e ti. Mbaroj, për jo po kam shku në haqë, që vleti haqë ty që si e i mirë familje? Unë i falë 5 vaktet, ku është motori shpirtëror me qeni mirë me njerëzit, dhe në veçantim familjen tënde? Jo, po unë jap zeqat. A e pasrove pra shpirtin ti je i mirë në familje? Ka thonë më i mirë ndër ju. Jo pa qëllim, sa i diku duket mirësia. Shkon në Malti jam i mirë, po ti s'ke mundësi me bëu si gjon mal. Mirësia duket kur je në raport me njerëzit. Mos bën si hipokrit. Del nga shtëpia i parfymos, i buzëqeshur, vizionar, flokët me gjel, me birë synit shikon, i dashur, i buzëqeshur. Jo, s'ka vlerë. Në shtëpi e ke kthyr zjarr xhenemi. Kjo është hipokrizi. Kjo s'ka vlerë. Kjo është tur për i musliman. Po deltit ka hijet begatoft i madhi Zot, i ke dhënë gzim nanës, i ke dhënë gzim babajt, i ke dhënë gzim vllajt, i ke dhënë gzim motrës, i ke dhënë gzim bashortes, i ke dhënë gzim fëmijës, i ke dhënë përshëndetje të këndshme komshiut. Deltit dhe të ka hijet çdo lëvizje. Nuk i ke bëu këto, je hipokrit, më qofse më pun hiqesh si gentleman, nuk të ka vlerë. Nuk të ka vlerë. Është si të bësh si i devotshëm tu në xhami dhe kur je vet bën gjinafe. E njëjta gjë është, nuk ka ndryshim. Për këtë arsye, ajo që na mësoi madhi Zot është që familja në Islam është bërthama e shoqërisë, është e shenjtë. Njeriu duhet kultivoj. Gjithë, unë që po vlas, mos mendoni ju se jam grind ndonjëherë, gjithë kemi probleme. Kjo është bile sfida e madhe e njeriu musliman, që të mundohet me mish edhe me shpirt krijoj familje të shëndosh. Sot familja po tradhohet, ai di pse? Ka thonë, femra duhet i ketë parasysh tre gjëra. Femra, femra. Femra sot sa bën fëmin e parë, e shef burri herën mujë. A i dipë se ndodhin tradhi sot, pse po prishet familja, shkoni në gjykatë, pyesni, dy element janë tradhia dhe ekonomia. Ka thonë, bashorte e vërtet që rrunë familjen, që e kam me merak familjen, po edhe që kupton se nga jërë dhe nuk kuptojnë, sa kur e shikon bashorti gëzohet,
Që do thot? E para e pret me knajsi. A vjen zhbi, a e takon. E para e pret me selam. E pret me busqeshje. Dhe e pret në formën më të bukur. Bashortja pa tjetër thot kure shikon, knaqet. Knaqet me gjuhën e saj duke dhënë selam, me busjeshën e saj që e pret, bohet gjennet për ta qetsu, është afër atij në raportet fiziologjike. Kjo është një nga dramat që po ndodhin në familjen islame. Shumica atyre që janë musliman kanë dashur e jashtë, e di pse, sepse femra brenda familjes ja ka varë vetes. Edhe ai hap syt jashtë pastaj. Për këtë arsye keni kujdes, vëllezër motra ju begatoft i madh i Zot. Thot për femrën muslimane kur e shikon e gëzon, kur i kërkon diçka, don diçka bashorti, mos gjej vend me bot debat. Direkte fillon i thuç pse ç'mduhet mos e kam për detyr. Thot kur i kërkon i diçka mundohet me zgjuarsinë e saj, ti bindet, t'ia plotsoj, se krijon harmoninë familje dhe e ruan thot atë që e gjej sot në gjykat, thot e ruan moralin e saj, mos ket xhelozi burri. Ka femra të ndershme, vizionare, të kuptueshme që me qen bashorti në Amerikë ka besim. Ka femra subhanallahu alazim stiapin pik besueshmërie e ken krah ke frikë se po të shef burrat e uj. Femrat e mençur japin besim ke bashorti, nuk lën vend për xhelozi të ekzagjerueme. Kjo është familja, thotë, e ruan ekonominë e familjes, jo futën shopping e s'kam me të nxjerr më për aty. Gjithë kartën që e ke vetëm kur e shef burrit zero fillon që zihen gjithë muajin se s'kam lek. Dhe e dyta e ruan moralin e saj, që do thotë që len përpikmërisht besim ke bashorti i saj, dhe nëse bashorti ka besim ke bashortja, dhe nëse bashortja ka besim ke bashorti, ky është xheneti i kësaj bote. Kjo është qetësia shpirtërore. Me këtë kënaqesh ti me këtë familje dhe Zoti xhellahu të çon në xhenet. Ja ju alladhina amanu qu anfusakum ahlikum nara. Tha gjëja më e madhe. Kush ka vizionin e familjes islam? Lla dhe motër, kush ka? Nuk është i kësaj bote. Vizioni shkon deri me fitut xhenetin bashkë. Shive Zotë e gjithësisë si drejtohet, o ju që keni besuar, runi vetën dhe familjen nga zjarë i gjenimit. La dhe motër të begatofti madhi Zotë, bon një familje të shëndosh, folin i bashkëshorteve për fenë, mësojani atyre islamin, mësojni fëmijët me edukat, jepini atyre mundësin të arsimohen, jepini kuptimin e zhvillimit me ndonë raport me Zotin, ti shiojnë edhe ti kuptojnë krijimet e të madhi Zotë, të jetoj një familje shëndosh me besimin, e ka fitu mirësin e kësaj bote dhe me lejen e të madhit, Zotë do shkoj në gjennet. Tani me gjitha këtoj që thashum, a fitu më ne mbyllën përfundimisht, a sot me i gjuma neve, mbaroj familja u këthy, familja në një, jo, la dhe motër duhet përpjekje, kanë qenë njërës më të mdoj se sa ne, Omerit Ibn Khattabi, shkoj njëri duke i raderës më uanku, kur shfarë qovi, gruja Omerit që ishte i ashpër nga natyra, i bërtista Omerit shumë. Tha ky unë erdha me Juan Kutha prisit besimtarve pas ka i hall më të madh se imi se gruaja ime zbërtiti ka i shumë dhe desh me ik. Omeri doli, nuk desh të vazhdoi debatin. Shive sa i mençur. S'desh të vazhdoi debatin, mirë i tha bashkëshortja ime flasim derisa të bi nati. Kur doli e shikon këto filanke mua erdhe, tha prisi besimtarve erdha me zgjidhi hall, ti ishe më në hall se sa unë. Tha pse? Tha ty të bërtiste gruaja më shumë se sa unë. Tha afro. Tha ndargët kur shkon afrohesh ke bashkëshortja jote dhe gjen qetësi dhe mirësi, tha po. Tha kur vjen, ata shtron ushqimin, tha po. Tha rrobat e tuja po të shikoj që i ketë pastra dhe të heguros me kusht i bëri, tha gruja mi ka bërë. Dhe i përmeni Omerin a 10 gjona që i bën të gruja, tha gruja është njëria për çfarë është, tha njëri, po më qofë se ti bën gjitha këto të mirat, zdo i durojmë ne kur ato mërzitën dhe nxehen, nuk janë njerëz ato. Duhet me heq burrin që në shtëpi kur hy unë s'flet njëri më. Jo. Bashortja ka drejtën e vetë, fëmijët kanë drejtën e vetë, njerëzit duhet me lënë të lirë të mendojnë, të shprehen, të bëhet dialog dhe të gjehet rruga e vërtetës. Islami lën hapësirë për mendim. Islami lën hapësirë që ti të bisedosh me tjerët. Mos u bën diktator, se diktatorët nuk i doni madhi Zot dhe diktatura fillon familje e pastaj hasha lillah shpërndahet. Inshallah i madhi Zot na i bën familjet xhennet. Amin ya rabbal alamin. Folëm për femrën edhe për vlerat e saj që i jep Islami. Kurani famlart ka vendos një sure që quhet surja e grave. Fatmirësisht s'ka surja e burrave në Kur'an. Ka vetëm surja e grave. Se imagjino të kishte pas surja e burrave dhe jo e grave, Zot na ruaj, ç'mund të kishim fol njerëzit që duan gjejnë diçka për Islamin në këtë aspekt.
Po alhamdulillah dhe burrat janë turt dhe nuk thojnë na ka diskriminu Kurani se ka vonë një sure me emrin e grave, s'ka vonë me të burrave. Kjo është gjë e mirë se hap debatet kota të panevojshme. I madhi Zot i qofshin fal ati, ka të reguar Kurani në famlart për femrat një niveli shumë të lartë, që 95% mos më shumë e burrave nuk e arrin dot ato. Një nga më të mëdhajat, e cila i madhi Zot ja dha shenjat njëra pas tjetrës, por desh Zoti që ishte e mençur dhe e sinqert, se në pozicionin që i kishte dhënë sundues i madh i këti universi asaj në tokë, vështirë se mund të percepton të dikush që ajo mund bëhet besimtar. Ishte në këtë botë si me qenë në xhenet. Sundimi nuk i mungonte. Për nga bukuria të rallë, femrat ishin botë me bukurinë asaj. Për nga pasuria e para, për nga diamantet, xhevairet, florit, se kishte shoqen. Dhe në perceptimin e parë të besimit dobët që kemi ne sot, kjo femër zbohet muslimane. Kjo femër zbohet besimtare. Sepse, për faktin se këto sprova ka ishtë mdhaja, nuk të lenë kohë me mendu për sundusin e madhë, për kryusin për Allahun e madhnushëm. Por situata lezër motra ndëruar është tjetër, nuk është këshu. Neve asjerës në lejohet me thonë që filanja, apo filani, ky njeri, apo kjo femër, apo kjo grua nuk bëhet muslimane, sepse ka të regu kurari famlar dhe aty ku nuk shkon mendja. Dhe aty në atë familje ku zullumi ishte në kulminacionin e vetë. Allahu madhnushëm i bote musliman njëri pas tjetrit. Në familjen e faraonit, që po t'ja studiosh jetën e ti, është një nga diktatorët më zullumqarët më të mëdhej që ka pa historia botërore. E kishte vdekjen, vrasjen, si i fjalë goje. Se kështë problem fare, a ishte grua, apo ishte burë, apo ishte fëmijë, apo ishte vajzë vogël, apo djali vogël. Vetëm i urdhër e kishte vriteni dhe nuk kishte kurfar pishmani. Zullumqar i madh. Bashortja e vet, Asja, ishte shumë e bukur dhe e mori atë për bashorte, se kishte shoqin ajo në bukuri. Ndoshta në gjithë botën asaj kohe të rallë mund të ishin femrat që i afroheshin në bukuri Asjas. Dhe ai e zgjodhi për bashorte, pa e ditë të ardhmen dhe pa e ditë se ç'do veproi ajo. Kur e pa ëndrën që jam komentuan, komentuesit e ëndrave dhe magjistarët që tani po lind një fëmijë që do ta marrë sundimin dhe do të rënoj sundimin tënd të madh, ai dha urdhër pas një lloj pendimi e tha, po lind tani, po vritini gjithësmit. Po i thanë fëmija do jetë nga beni Israilet, nga hebrejt, tha vritin i çdo fëmi që linë, dha vritin i në qast, pa gjukat, pa gjukim, pa gjë. Edhe shkoj ushtria ku gjente një femër shtatë zënë, e vriste bashkë me nënën, edhe më qofë se kishte linë një fëmi, deri në 6 muaj, e vritin vëndat, pa si loj pendimi, deri në të përmasa ishte zullumi i madh i këti diktatori të asaj kohë. Që quaj në Kur'an është përshkruar si Firauni apo Faraoni. Nana e vetë, nana Musas, ëndra ishte komentue drejt, ky ishte Musai që do t'ja merrte sundimin, do e shkatronte pra me provecinë e tij dhe me përmytjen e madhe që i dha Allahu. Por ajo çfarë bënte, e futin tabut edhe e hodhin lum. Fëmin për ta shpëtuar, në kohën që u fut ushtria, e mbante me një litar, sa u fut në ato e preu dhe iku tabutin lum. Desh i madh i Zot e qoj në pallatin mbretëror, e morën ato shërbetoret, ja çun Asjas, ajo sa e hapi bashortja Firaunit, sa e hapi kur e pa Musan, ishte i vogël, profeti i madh Musa. Kur e pa, thoin dietarët komentuesit e Kuranit, në zor se ka ndonjë nën si përfaqësi tokës dashurisë si i dha Zoti gjithësisë Asjas për Musan që nuk e kishte fëmin e vet. I dha Zoti dashuritë madhe që ta mbante. Firauni vrau gjithë fëmijët e tjerë, i tha si mundet kjo, nga dashuria që kishte për Asja, ja toleroi këtë veprim,
Dhe Musa i urit në familjen e faraonit. E do t'ju bënde pastaj ai që do e shkatron, dhe kështu do një madhi Zot, do me i vrafë njët po, ai që ti deshe me vrafë, nuk e vrafë do të erdi turit në familjen tënde, në shpinë tënde, në palatin bretëror, për t'u pregatit nga gjitha aspektet për qenë një nga 5 profetet më ndlej që pa historia botërore. Dhe kur Musa i shpalli profetin, Asja i kështërit vetë Musan, dhe e dinte që një nga cilësit më të pa kundërshtushme, më pa kompromis që kishte Musa i ishte që kur s'kishte gënyu në jernë jetë në vetë. Dhe kur tha, jam profetit madhit Zot, Asja mori goditjen e partë besimit, ke sundusi madhë gjithësis. Sebebi dytë, ku ajo filloj të fuqizohet në besim, ishte kur Zot i gjithësis i mundsoj Musas ti mund të magjistarët. Asja nuk ishte prezent, po pyti si shkoj, tha beteja, tha në Musa i triumfoj, tha shenjë e profecisë është edhe kjo. Dhe filloj të reflektoj, e kështë gjithë botën ndorë, gjithë urdër që mund tip të reflektoj në gjithë botën, sepse Egjiptin atëko ishte superfuqi. Faraoni ishte sundimtari i botës, jo vetëm i Egjiptit. Erdi problemi që filloj të reflektoj, sepse vlezër motrat nderuara, kush e kupton Zotin tamam, çdo gjë kthehet e vogël. Kush e kupton Zotin si duhet, çdo gjë tjetër është e vogël, qoftë pushteti, qoftë paraja, qoftë fama, çdo gjë që ekziston këtë botë, kjo do thot kuptimi i fjalës Allahu Ekber, Zoti është më i madhi. Kurse kush nuk e kupton Zotin, gjithmonë do të mbesi i vogël. Sepse nuk rritet dot. Gjithë ne sritemi dot se njëri u bjen viktim e pasionit, viktim e vesit, viktim e epshit keq, qofse nuk pasrohet me islam, qofse nuk pasrohet me kultur, qofse nuk pasrohet me besim, qofse nuk lufton veset e këqia, asjesh do ta dum njëri tjetrin. Gjithmonë do kemi plag në shpirë dhe në zemër. Gjithmonë kur shofim një njëri që ka sukses e urejmë, dhe një njëri që poshtrohet nga të përcaktimet e kësaj bote, gëzohemi. Dhe asë një erë, Zot i shmangemi do të veseve që po e dëmtojnë dhe po e shkatrojnë veçantirin i në tonë, dhe do kalojmë nga një hap në një hap tjetër, dhe do të zvëglojmë nga një vogëlsi në një vogëlsi tjetër, dhe shpëton me lejen e të madhit Zot, aji i cili e kupton se kush është i madhi Zot, dhe aji i madhi Zot në ngren ty duke të mësum me mësimet hyjnore, dhe ti bëhesh i madh si njëri në këtë botë. Lloj tjetër, ka mundësi që të ngelësh në klasën e kësaj bote. Dhe Asja reflektonte, sepse ka dhe i diçka tjetër. E kishte pasurin, e kishte pushtetin, e kishte famën, e kishte urdrin që e ipte dhe ju ekzekutonte, por të begatoft i madhi, Zot mos e haron këtë, sa më shumë t'i kesh këto, aq më shumë të bëhen ato të pavlefshme. Më shumë vund një njeri që së shbo akoma i pasur që do në bëhet i pasur, se sa një njeri që e ka pasurin filloj bëhet monotone. Më shumë vund një njeri që do pushtet, se sa i që e ka se fillon në mënyrë graduale i bëhet barë. Më shumë vund një njeri që do famën, se sa i që e ka. Më shumë mashtrohen këto që e dun dynjan, se sa ato që e kanë. Sa ato që e kanë e shikojnë helmin e saj, ato që se kanë vetëm e ndërojnë dhe i duket e bukur. Dhe Asja e kishte pushtetit, e kishte pasurin pavund, e kishte autoritetin, e kishte famën, sa flitshin bashkëshortja faraonit, kishte mbaru fama e saj, i ishte venit ajo, i ishte plagos zemra, ajo pasuri, ai pushtet, ajo famë, kishte fillu t'i vërdaliset me veset e saj, për ta shkatru njëriun në gjenezën e ti. Dhe i dit, ishte një shërbetore në palatin, e Firaunit. Kur Muhamedi a.s. shkoj natë në miragjit, transmitimi sakt, kur udhtoj me Gjebrail Eminin, i dha Zoti një shenjë të madhe, ose i ndodhi diçka e mrekullueshme, e çuditshme. E ndjeu duke udhtu me Gjebrail Eminin për lartë në qell, një aromë të mrekullueshme, aromë të mrekullueshme. Dhe i tha, o Gjebrail, këtë aromë nuk e ndjeva, kjo aromë që ka e veçantë. I tha Gjebrail Emini, kjo është shërbetoria e devotshme që jetoi në palatin e Firaunit. Dhe Asja ishte prezente në këtë histori. Kjo shërbetore çfarë bënte? Rregullonte flokët, veshjet e vajzave që kishte Firauni.
Dhe duke ja prerë flokët njërës për tyre i binë ngërshërë dhe i merë dhe thotë Bismillah. Kishte besu në profesinë e Musas, kishte besu në sundusin e madh të universit. Dhe i merë dhe thotë Bismillah. Tha ajo vajza vetë, tha kush është për babajnë e ke fjallën Zot për faraoni se faraoni e qunë të vetën Zot. Inni rabbu kumul a'la, tha unë jam Zot juj. Para se të vinte Musaj. Kur erdi Musaj, mas shumë vitesh i shpalli profecin dhe i tha, Zot tjetër është tjetër, jo ti, prapa i vazhdojnë krenërsi dhe tha, unë jam prap Zoti, këtu e shkatroj madhi Zot përfundimisht. Se ja toleroj erë në parë kur nuk dinte, nuk ja toleroj erë në dytë kur i erdi profecia. I tha vajza e faraonit, tha për babajnë tim e ke fjallën, tha jo hasha lillah, e kam fjallën për Zotin tim, për Zotin tënë, për Zotin e faraonit, për Zotin e gjithësis. Dhe është e mbaru me kjo punë ma. I tha jo, unë lajmëroj babajnë për këtem qofë se ka fillu edhe në palatin bretëror të mos besohet babajnë si Zot. Tha kjo të përket ty, unë tha nuk lëkundem besimin që kam besu. Dhe shkon, edhe lajmëron dhe e thret firauni se nuk e duron të do të asë një sekund brënda palatin bretëror dikush të besoj Musan. E thiri dhe i tha, a beson Zotia dhe përveçme? Tha unë, ty nuk të besoj kurfar Zoti që je. Kam besun Zotin që më krijoj mua ty, vajzën tënde dhe gjithë njërzimin edhe gjithësim bashkë me ta. Rabbu, shema watil ardë, sundjus i madh i qeve dhe i tokës, si që thriste Musaj, firaunin fene vërtet. I tha i ushtarve, dënojni pak ko derisat këthej, dënojni derisat këthej. Mendoj që me turture, me gjëra do të këthej, erdhën ato në pasifar ko i thanë, nuk then, e kemi turturu. Tha nuk then, tha, thireni këtu bashkë me fëmijën e vogël që ka. Kishte i fëmijë që sa kishte lind dhe bashortin e kishte diku aty në pallatin mbretëror. Tha thireni me gjithë fëmijën e vogël se kthen, tha. Kthen. Edhe andezi i zjarr dhe i tha, o Zot un, o i Zoti tjetër që beson, nëse vazhdon beson mu, ke jetën gjallë. Nëse beson atë Zotin tjetër, atëherë do i dhe në zjarr ti edhe fëmija jot i vogël. Fëmija ishte me pak kohë që kishte ardhur, s'folta akoma. Edhe Asia ishte prezente. Kur e pa, ajo nën nuk e kishte problem sakrifikon të për vetën e vetë. Kur ishte puna ke fëmija vogël u të roq, edhe po e mban të kështu duke mendu, atë them që faraoni është Zot edhe të gënjej vetën dhe të gënjej të ardhmen time, apo të them që është Zot i vërtet i qejve dhe i tokës, si që është në të vërtet edhe të dënohe mund, po fëmija vogël. Në këto qaste i madhi Zot, sundjus i madhi gjithësisë, i jep frymzim fëmis, s'kishte fol, ishte i vogël, s'ishte mosha me fol. Tha ja umma, tha nëna ime, zbiri fe inneki alal haq. Tha mosu trondit, mos mendoj gjë tjetër, sepse të duhet durimi në të vërtetën e Allahut madhnushëm je. Dhe asja ishte prezent. Ajo nën e mbajti fëmin edhe firauni i dënoj. U dënum për pak qaste, profeti a.s. me Gjebrailin natën e miraxhit në përqiej ja dëgjonte dhe ja ndjente aromën e saj. Dhe Asia e pa, kjo që një argument i fundit, një argument i fuqishëm për t'ja plotësu besimin Asias dhe këtu ajo alhamdulillah besojt madhin Zoti qofshin fal. Tani imaginojni vet një person i rëndom si firauni që thonte jam Zot. Ai Zoti ishte në fakt sa gruja vet nuk e beson dhe ma. Ai Zoti ishte sa bashortja e vet beson të i Zot tjetër. Zotin e vërtet, Zotin e qeve dhe tokës, është e logjikshme për çdo person. Firauni ishte njëri si gjithë njerëzit e tjerë. Dhe vetëm kur i vjen lajmi i ditë që Asia, bashortja jote që ti e ke dashur kaq shumë, ajo e bukur, ajo e madhe që ja ke plotësuar çdo gjë, se e donë të shumë, ajo folte, kjo aplëconte. Ajo kështë gjithë botën dorë. Po kur vjen Zotin zemër, la dhe motër, të bega tofti madhi Zot, mëse hum kur busullën, jeta i ka korsit e veta, jeta i ka ndryshimet e veta, ndryshimi që në morë, sot je 20, nesër je 30, ma 10 vjetës je 20, ma 20 vjetës që ditës dhe vetë, vetëm kur je bërë 60, ndryshojnë situatat, sot je i pamartuar nesër martohesh, sot je i varfër nesër pasurohesh, sot je i pasur nesër varfrohesh, sot ke një ditë gëzueshme, edhe të nesërme nuk është kështu, sot ke një ditë të mbyllur, pa diell, nesër ndryshon gjithçka.
Të janë situatat e jetës që i vinë çdo kujt. Këto le të ndryshojnë, vetëm i gjë nuk i ndryshon atij që është besimtar dhe besimtare e vërtet. Besimi ke i madhi Zot i qofshin fal ati. Vlla dhe motër, të begatoft i madhi Zot asja e kuptoj këtë qartë. Dhe me gjithë se e dite brutalitetin, krimin e madh, masakrat e mdhaja që kështë e bofi Faraoni, nuk e lëkundi kjo, dhe e shpalli besimin ke një Zot i vetëm, ke sundusi i madhi qeve dhe i tokës, me gjithë se kostën dhe riskun e dishte që dhe ishte vdekja që vinte masaj. Dhe imaginoni për çastin mërzitjen, betejen që kishte Faraoni me Musan, dhe tani mesazhi i Musas kishte depërtuar në pallatin mbretëror dhe kështart kishte hyrë zemrën e bashortës së tij. Ishte e padurueshme për të. U nxe pafund, u mërzit shumë. Sepse e vërteta po tashmë po hyt edhe në pallatin e tij mbretëror. Dhe ku ka ajo që e kishte dash gjithë jetën, ke bashortja e tij Asia. Kjo Asia nuk e lëkunte fare. I shumëzoi me zero pushtetin, e shumëzoi me zero pasurinë. E shumëzoj me zero famën dhe e dinte që brutaliteti i ti do të qonte drejt vdekjes. Me gjitha te, kjo nuk e ndaloj. Unë du të shpjegoj i dishka, si që është reale me islam. Që ofë se njëri u balafaqohet me vdekje. Dhe i thot dikush më hoje Zotin. Shpjegimi islam real me Kur'an është ky që njëri u ka drejt thot nuk besoj Zot me gjuhë, dhe ta besoj atë plotësisht me zemër. Kur kemi folë për femrën në radhës që kaloi, kemi thënë që dëshmorja e parë në islam është Sumeja, femëri ishte ajo. E vrau Ebu Xehlit drejt për drejt dhe ishte dëshmorja e parë që shkoi në xhenet, edhe kur erdhi puna e Amari djali, ai e mohoi Zotin. Kur erdhi profeti e gjeti duke qajt. Tha, kam bërë një krim i dërguimit të Zotit. Tha, çfarë ke bërë? Kur Ebu Xehli tha, desh të më vras, unë thash nuk besoj as Zotin Allahun, as Muhammedin, unë vazhdoj besoj zotra që kemi besu deri sot. Edhe qante i rrisë që i lotët, profeti i tha, nuk ka problem, tha zemrën si e kishe, tha të mbushur me imam për Allahun e madhnushëm, tha më regullje, në qovë se vjen prap me të vra, prap ti me gjumë mund të amohosh. E zemrën, thot Allahu, e kishtë në Kur'an, të mbushur me imam. Por, në qovë se bon ati që bëri shërbetoria e Firaunit, dhe nuk lëkundesh pra si sekond, dhe më qofë se bon atë që bëri Asia, e kjo është grad akoma me lartë, që njëri u arin në ato faza që nuk e ka probleme dhe vdekjen, për mos të lëkunda si sekund, për nga dashuria, për nga përkushtimi, për nga madhështia që ka gjetë kësë ndjusi supremi këti universi. Pra, lejohet toleranca që thu dhe e këthem për qastin me gju, po mund është edhe të thush që i erë do më vi vdekja edhe të vazhdosh drejt pa pasa si sekund frikë. Por ka edhe tolerancë. Dhe toleranca për shumicën e njerëzve është më afër se sa ajo sakrifica e madhe. Dhe kur e mori vesh Firauni për Asian, tha dënojeni. Megjithëse e donte shumë, tha dënojeni si shembull që të kthej, duke menduar se do kthej. Kjo femra e luksit, femra e cila ishte kaq e bukur, nuk do të duroj shumë tortura dhe do kthehet prapë aty ku ka qenë. Do ta mohoj Musan dhe Zotin e gjithësisë do të kthehet tek unë. E goditën në rrahën, e torturuan, edhe e thoshte la ilahe illallah. Dëgjoje këte vla dhe motër të begatoft i madhi Zot, mos mendo se fjala la ilahe illallah erdi me Muhammedin e me Kur'anin. La ilahe illallah filloj ma Ademin, pas thaj me Nuhun. Për para Nuhut ma Ademin me Idrisin, me Nuhun. Pas thaj vazhdoj me popën e Themudit dhe Saliut. Pas thaj vazhdoj me Ibrahimin. Pasaj vazhdoj me Ishakun, me Jusufin, me Jakupin, me Dautin, me Sulejmanin, me Zekerian e me Jezusin apo Isan e me Jahjan. E vazhdoj me Ismailin, e vazhdoj me Ejupin. E vazhdoj dhe umbyll dhe uvullos me Muhammed Mustavan. Nuk ka fjalë më të paditur, nuk ka fjalë më të pathëlluar, se sa të thush që fet janë bosi partit, janë shumë. Ajo ka qenë dhe mbetet një. Të gjithë profetët, të gjithë librat e shenjtë kanë thënë verdiktin e madh, la ilahe illallah, gjithë kanë besuar të madhin Zoti qofshin fal. Devijimet ishin njerëzore. Fetë ndryshme që u përhapën ishin pasione njerëzore. Një ka qenë e një do të mbetet deri në kiamet. Islam e ka emrin paq. Ai që i përket asaj quhet musliman, i dorëzuar me dëshirë, i bindur me dëshirë,
ndaj shëndusit madhë të këti universi. Kështu ka qenë edhe Ademi, kështu ka qenë edhe Nuhu, kështu ka qenë Ibrahimi, kështu ka qenë Musaj, kështu ka qenë Jezusi apo Isaj, kështu kanë qenë 25 profetët e Kur'anit, kështu kanë qenë 124.000 që pa historia botërore, këtë gjë vërtetoj binqëm të urat i Musas, Ungjilli i Isas, apo Zeburi i Daudit, dhe këte vullosi Kur'ani i Muhammed Mustafas. Kusht thot që fet janë si partit se janë shumë, ne i themi ke ngelur në klas në kësaj bote, për nuk po merë 4, ke ngel në notët njësh. Katastrofë farë. Në qofë se një, në zënës, shkon 9 muaj për para profesorit në shkollë dhe mësusit, dhe pastaj merë njësh, s'ka katastrofë më të madhe si sa kjo. Kur merë 4, do të thotë që nga mësimet që ka marrë për 9 muaj ka thonë diçka, po s'ka thonë mjaftushëm. Kurse kur merë njësh, je katastrofal. 9 muaj ti s'ka vlet kur gjë që çfarë ka të tregu ty profesori apo mësusi në shkollë. Dhe të jetosh në këtë botë, dhe të shikosh këtë univers dhe këto shenja të mëdha. Dhe këto bukuri që i ka kriju i madhi Zot me 7 miliard njerëz janë dëshmitarë si përfaqësinë e tokës dhe të thush janë fetë si partit, do të thotë që në këtë botë ke marrë njësh dhe nuk ngrehesh dot. Je katastrofë në informacion. Dhe nuk ke studiu dhe nuk ke lexu dhe nuk ke hap një libër të kuptosh se kush është shkruesi jot dhe çfarë bën ti në këtë botë. Për këtë arsye, ajo tha, la ilahe illallah, tha, Zoti i gjithësisë është një dhe një vetëm, këte kanë thënë historikisht, s'ka thënë kush janë dy zotra, s'ka thënë kush në të vërtet përveç atyre që u erdhen gjatë kove, që Zoti ka familje, apo Zoti është i përzirë me gjëra tjera. Ai ka qenë i pa fund, ai nuk ka as filim edhe as mbarim, as nuk ka lindur kë, as nuk është i lindur. Lavdia madhështia i ka takuar gjithmonë vetëm ati, krijimet madhështore me urdrin e ti bëu dhe ajo bëhet, i kanë takuar ati gjithmonë, a i është një në pafundësinë e filimit, a i është një në pafundësinë e mbarimit, a i është Zoti që i bëna dëgjon aktualisht, a i është Zoti që dëgjoj gjithë njerëzin për para, a i është Zoti që do të vazhdojnë pafundësinë e ti dëgjoj derin kiamet, a i është Zoti që ringjall njerëzin, a i është Zoti që ringjall, edhe i stabilizon njerëzin për në xhenet dhe në xhenem, dhe ai vazhdon me njerëzit, ai vazhdon me kafshët, ai vazhdon me shpendet, ai vazhdon me insektet, ai vazhdon me sendet, këto janë ato që njohim ne, ai vazhdon me universet tjera, ai vazhdon me krijesa tjera, lavdia dhe madhështia i takon vetëm ati dhe askujt tjetër, ky është Zot, besosh në të vërtet dhe tjerat janë gënjeshtra. Tha la ilahe illallah, tha Zoti, një dhe një vetëm i qofshin falasja. Atere tha, e zjati shumë, zireni atyre shkretirë, tha qojni, në vapën e të mërshme dhe lidheni, lejeni pa ushqime dhe pa pije, dhe ta shikojnë besimin e kësaj. Basi kaloi një kohë, ajo vazhdojnë të në besim, dhe shkoj vetë Firauni aty, duke e ba, dhe i tha, si përfundove kështu, kishe sundim, kishe pasuri, kishe ushqimet më të mira në botë, kishe pijet më të mira në botë, kishe florit më të mira në botë, kishe çdo gjë që e dëshiroje, vetëm hapje gojën dhe të vinte çdo gjë nga kjo botë. Pse përfundove kështu? Ajo nuk i voli. Por ajo i tha shëndosit madh gjithësis. Tha i madhi Zot të qofë shafal. Tha i lash gjitha për ty. Kështu i tha drejt për drejti. Tha i madhi Zot, gjitha këto, palati mbretëror, bukurit, dhomat e bukra, të arëduara mrekullueshëm, aromat e jashtëzakonshme, florit, argjendin, diamantin, pasurin, shumdimin, famën, i madhi Zot, i sekon si ambo pishman, për ty, të qofë shafal, më këdhon jetën gjithë shka. Shundës i madhi gjithësis, kur asja ju drejtu kështu, i dha më shumërgjit, edhe ja shpalosi dhe ja dha me pam një në qelë, shpinë e saj që do ketë në gjenet. Firauni po i thoshte, pse u sajove kështu? Dhe ajo kur pash shpinë në gjenet që i dha i madhi Zot filloj duke busqesh, sa Firauni i thoshte zulumqarve që kishte për rreth, tha shikoje dhe shmend, në këte halë, në këte bela, në këte të nxehtë, pa ushqim, pa pije, busqesh dhe qesh, ka qenë dha zgjuar, u bëhet shmendur.
Dhe ajo e pa një herë kështu dhe dha, i madhi Zot. Kështu ka thënë Kurani famlar, s'po e them unë. Qal Rabbi ibn li indeke bejten fil gjennah, wa ne gjini min Fir'auna amelihi, wa ne gjini min al kaume dhalimin. Dhe i madhi Zot të qofë shafal, më bën një shpi, atë shpi që më të regove, afërteje ma ip në gjenet. Më shpëto mua nga Firaunit dhe zullumet e tij dhe më shpëto mua nga populli zullumqar, se unë s'kam lidhje me ato. Unë nuk do të jem nga zullumqaret edhe unë. Më shpëto nga ky Firaun i pavlerë që e kam pas bashkëshor dhe e di sa kriminal që është. Po edhe nga populli që e ndjen zullume dhe populli nuk zgjodhi rrugën time të besoj sinqerisht dhe të shmanget atij. Deshën ta godasin, ta keq trajtojnë dhe ta mbysin përsëri, madhi Zot, qale Rabbi ibn li indaka baytan fil janna. Tha Zot ma jep shpinë të xhennetit që më tregove, po afërteje, në gëzim me ty, duke qenë në mëshirën tënde, në përkujdesin tënd, ma jep shpinë xhennet i madh i Zot dhe më shpëton nga zullumqarët. Sa deshën ato me godit i madh i Allah ja mori shpirtin. E profeti alayhiselam tha dhe e mbyll me këtë. Tha katër femrat, se po flasim për femrën, për gruan. Por nga nivelet e larta që përshkruan Kurani famlart. Tha katër gratë mëdhaja ngelen pjedestalin e madh. Gjitha pastaj çfarë vin duhet të jenë në këto korsi që erdhën këto femrat. Një nga ato tha nga katër femrat më të famshme, më të dallueme, më të devotshme që do të jenë të parat në xhenet, një nga ato tha është Asia, bashortja e Firaunit. Nga devotshmëria, nga përkushtimi e la gjithë botën për të madhi Zot, pra botën e zullumit, i madhi Zot ja shpërblehu asaj me i shpi në gjennet, po kur themi shpi, po themi i shpi, grada qelt madhe që nuk i dihet filimi, edhe nuk i dihet fundi, e kur flitet për në gjennet, ajo është e përjetshme, këto që i kishte, sa kanë kalu sot? Minimumi që kanë kalu sot nga kjo histori që po të regojmë ne, minimumi janë 3.000 vjetë. A do i kishte Moasi ato, së do i kishte? Pa jo shpia që shkoj në gjennet në basi e pa, atë e ka akoma. I menqyri që jetësën me Kuran, i menqyri që se mashtrojnë tjerët, i menqyri që ullëzohet nga i që e kryoj dhe jo nga i që është i kryu më vetë. Ka thonë filani, le vla filani, motër e ndërume, filani o si ty. Ne po themi që ka thonë i që ndërtoj dhe kryoj dhe madhështoj dhe përsos i qej dhe togën. Ka thonë filani, filani jam vetë. Ka thonë a i lartë, po i dërzum jam. Po, ka thonë a i kam baru, sa i kryoj gjithë shka dhe është i gjithë dishë. Kurse ka thonë filani dhe ka thonë fistekja, filani jam vetë. I menqyri do në të fitoj për jetësin, duke mos ilon anë shmirësit e kësaj bote, dhe ne për shdo na mas lutemi i madhi, Zot na jep mirët e kësaj bote, edhe të mirët e botës tjetër në rrën nga zjarë i gjenimit, amin, ja Rabbel Alemin. Faraoni sundon të botën, i rritur me pushtet të shumë të fuqishëm, deri sa kështë arritur t'i thoshtë njerëzë jam Zoti dhe ato i bindeshin si me që janë Zot, hyndet dhe përmbytet, vdes. Pra po u i shpëton, kur kujdesi Zotit gjithësisë është matë njeri në djep, po nga u i shpëton, dhe po nga u i, sa do me pushteti zullumqar, përmbytet dhe vdes. Esenca asaj që nga kamësuar neve djetarët ulemat, që marin ekstraktin dhe mjaltin e Kurani, thojnë, në qovë se jemet madhin Zot dhe në kujdesin e ti, atër e i rri që jetë se ke shpëtu. Po më qovë se i ke shkatruar raportet dhe je largu shumë nga i madhin Zot, atër mësu siguro si kur gjithë botën ta kesh në dorë. To janë shpjegime të drejtë për drejta, se fillimi dhe fundi dhe çdo gjë kontrolohet nga i madhin Zot. Sa do që ka sebepe njërzore, toksore, qëllore, universale, në fund, kun, feje kun, thot Kurani, bëhu dhe e bëhet. Pra fjala, përfundimtare, vula i takon të madhit Zot. Ma atë mos i shkatro raportet kur. Ka thonë Kuran, kur da ikste Musa i me Harunin, me i folë faraonit për Islam, për të vërtetën. Tha në i madhit Zot, kemi frikë, se është aqë diktator, dhe aqë i dhunë që mësa ne të taftojmë, a i do të navras. Kale, la të khafa, që ka thonë Kurani, tha i madhi Zot, i tha Musa Zarunit, la të khafa, tha, kur mos u friksoni,
inneni ma akuma esmeru ara, sepse unë jam me ju dy, shikoj çdo gjë dhe dëgjoj çdo gjë. Mbaroj ma tashmë. I madhi Zoti qofshim atij fal, shikon çdo gjë dëgjoj. Pra je i mbrojt kur do me të mbrojt ai. Wasbir li hukmi rabbik, ka thonë për pejgamberin tonë Muhammedin alayhis salam, duro në kaderet dhe në caktimet që vendosi, ka thonë i madhi Zot pejgamberi tonë, wasbir li hukmi, duro në atë që unë përcaktoj në kaderin tim universal, fe inneke bi ayunina, ti tha, i tha Zoti i gjithësisë pejgamberit, ti tha, je në shikimin tim, ka mbaruar, je i mbrojt. Ti je në shikimin tim, ti Muhammed je në kujdesin tim, ti Muhammed je në mbrojtjen time. Fe inneke bi ayunina, ti tha, po të shikoj unë, ka mbaruar. Atë që e shikoj unë me mëshirë, me mbrojtje, me falje, me mirësi, e subhanallahu al-adhim. Për nga lartësia, për nga mirësia dhe për nga vlera që merr ai. Prandaj vëlla dhe motër, të begatoft i madhi Zot se nuk e dëgjon në vend tjetër. Në vend tjetër, gjëra të tjera, emisione të ndryshme, portale të ndryshme, ngjarje të ndryshme, vetëm të bëjnë shtyrësh ditën derisa të desësh. Pa kuptim, pa qëllim, pa seriozitet, pa dituri, pa edukat, pa vizion, pa ndryqim, pa të vërtetën, pa Kur'anin, pa pejgamberin, pa traditën profetike, pa Ademin, pa Nuhun a.s., pa Ibrahimin, pa Musan, pa Isan, pa Harunin, pa Jajan, pa Muhammed, Mustafan, kalot ditët, bon hije për të vdekë, pa kuptim, pa veprat mira, pa të vërtetën hyjnore, atëherë po presim ditën kur do japim shpirt. E çfarë bëre për ditët që jetove? Asgjë. Atëherë çfarë vlere ka që je akoma gjallë edhe do vdesësh kur s'bën asgjë në botë? Apo jetu, ta marrësh shmin 8 vjeç, ta vrasësh e ta groposësh. Si shikojmë shmendurira që po ndodhin. Për çfarë po jeton? Vrasësh ndaj fëmijë? Apo të shërosh në i fëmijë, apo të dhurosh në i shpi në i fëmijë, për që për jeton? A je i këthjelet, apo je dehu? Mirë thënë ulemat e islamit. Kanë thonë, dehja më e rëndë nuk është dehja alkoholit. Dehja më e rëndë është dehja e kësaj bote, e pasioneve, veseve, efsheve të shia, që të bojnë, që kjo dehje, del vetëm kur vdes. Se dehja alkoholit ka disa orë dhe njëri u këthjelohet. Kurse dehja e pasioneve dhe veseve të pa kuptim të kësaj bote, pa edukata, pa dituria, pa kuptimi kësaj bote, ndahet vetëm qasin që i kevdek. Në kohën që jep shpirt, shkon nga i madhi Zot, s'ka më këthim, pendohu sa të dush, s'ka më vlerë. Pejgamberi ka thonë, pendimi me i keq është pendimi kur vdes. Pejgamberi Muhammed a.s. ishte mbrojtje në Zotit gjithësisë. Edhe kanë dash shpesher të ekzekutojnë, të vrasin, ka qenë i vetëm. Kur erdi që ju hap një shpres me dine për çku, u mlodhën armisht në Mekë. Edhe thanë, po shkojnë me dine, popli me dines kishte pranu të pranon të simik, edhe t'ja mundëson të që ta praktikonin islamin e pastë. Në atë kohë dhënusit e Mekës, kriminele që këshim vrarë të Mekës, ekstremistet e Mekës, terroristet e Mekës në atë kohë, që së shilon krime, këshim vrarë musliman, e këshim dhënuar, umblodhen në një këshil të madhe. Thojnë disa transmitime që ndërto kishtë ardhë njëri nga një fisi largët, por në shëmbëllëtyrën ati ishte vetë shejtani malkum. Se që sheshe të një për të ngrejt islami, Lodhe modër të begatoft i madhi Zot, por në që në fakt së po e kuptojmë, po për atë mesazh që japim ne, kanë nevoj 7 miliarde botës jetojnë sot. Dhe thojnë, natë me gjlis, natë ullje, veç shejtani malkum ishte bërë në shëmbëllëtyrën, pra në pamjën ati, një njeri me autoritet nga një fisë që ishte larë, edhe i kështë ardhë aty, dhe ishin gjithë prisit e fiseve më të fuqishme të Mekës për një qëllim, si t'ja bëjmë dhe ta ekzekutojmë dhe ta shkatrojmë dhe mos ta lejojmë pejgamberin Muhammed ose të që pejgamber Muhammedin shkojnë Medine, sa atje mund ngrehet islami, mund na bëhet nesër problem. Edhe ipshin mendime, por pejgamberi alayhis salam, profeti i madh, kishte një fis që e mbronte. Dhe çdo fis që ishte aty kishte pak frikë, i bënte dëm se kishin hallin se fisi mund i merrte hak.
Dhe kjo që kishte ardhur që disa ulema e kanë transmetuar që ishte shejtani mallkum, ka thonë unë ju jap zgjidhje. Dhe zgjidhja ime ju do e shihni s'ka kundërshtim. I thanë ato, flito njëri i urtë. Tha, mos u mërzisni nga forca e fizit Muhamedit. Se ju tha gjithse cili nga ju do të gjejë një përfaqësues, një djalë të ri të fuqishëm. Dhe do të bashkohen gjithë djemë të ri çdo fisi. Dhe kur ta vrisni Muhamedin, fisi ati nuk ka mundësi të merret me gjithë fiset dhe jeni shpëtuar se jeni bashkë. Ju jeni bashkuar bashkë në këtë krim. Muhamedi ka vdekur, edhe ju jeni bashkë, fisi i tij si u bën dëgjë. Kjo ishte e shejtanit. Kurse agenda tjetër ishte Rahmanit, gjithëmshirshmit. Dhe dërgon Gjebrail Eminin dhe i thot Muhamed, tashmë është koha, shkosh për në Medine, i sigurt dhe në kujdesin tim. E pejgamberi del nga shtëpia pa e hetu dhe shkon ke Ebu Bekri. Radi Allahu anhu, njeri në nivellet larta të sinqeritetit dhe devotshmërisë, kur këndon të surën Fatiha i rinin lotët, si lumë. Dhe tha, o Ebu Bekri, aty ka qenë Aisha. O Ebu Bekri tha, bëu gati, se të kam zjedhë shokun e udhëtimit, hidreti që shuhet ngjarje më e madhe në Islam, nga aty fillon kalendari i Islam. Tha, ty të kam zjedhë, thot Aisha, deri në atë ditë, s'kisha mendu se mund qaj një burë nga gëzimi. Kisha parë, duke qaj një njëri nga hidrimi, s'kisha parë kur një burë të qaj me nga shërim nga gëzimi. U gëzu shumë e Ebu Bekri, ishin të udhëtim të vështirë, pejgamberi a.s. kishte zjedhate. Edhe me të vërtet, ishin lot të sinqerta, të ngrota, të jashtëzakonshme, sepse këtë ngjarje, i madhi Zot, i qofshim atij falë, e përshkruajti librin e tij të shenjtë, që është i pavdekshëm tashmë më. Do të jetë këtë botë, e do të jetë gjithmonë Kurani, do t'i ndjeki njerëzit në xhenet, do thuhet ditën e gjykimit, këndon nga Kurani, aty ku mbaron, aq i ke gradët në xhenet. Dhe thot Aisha, s'kisha parë burr. S'kisha mendu që ndodhë që të qajnë njëri unë nga gëzimi, kisha pa që të qajnë burat nga hidrimi, po ka vdek dikush, po që të qajnë nga gëzimi, e, thot aty e kam su. Fakt udhëtimi do ishte që edhe mund të vricin, por udhëtimi me pejgamberin dhe për Islam, edhe kur është i vështirë bërët i këndshë. E thiri Aliun, dhe i tha dëgjo, sot në dargët, do vinë dhe do e rrethojnë shtëpi, edhe kanë qëllim tha të mbrasin mua, Gjebrail Emini më ka lajmëru, e unë do nisem për i xhenet. Ti shtriu shtratin tim, kur kanë ardhë ato e kanë rrethu, kur kanë mendu se pejgamberi Muhammed, a.s. është aty, e kanë godit derën, e kanë hedhë derën, e kanë thyrë derën, kanë hyrë, sa kanë hapur, po themi jergonin, apo robë që ishte mbulu Aliu, kanë pa Aliu në vogël, dhe jo pejgamberin Muhammed. O zbir, li hukmi rabbike, fa enneke, bi ajunina, tha, duro Muhammed, se ti e unë për të shikoj ty, ku ka, ku shkutëzën kush të afrohet me të vratë kur unë të shikoj, pra kjo është kuptimi. Prandaj vllazë motër, le të shkundemi. Le të zgjuarsohemi. Le të vojmë musliman dhe muslimane të vërtet. Dhe kur të ka bëjmë themi Zot na fal, ndershmërisht dhe drejt për drejt. Dhe kur të bëjmë mirë themi madhi Zot na prano mirësitë. Dhe na bën musliman dhe muslimane të devotshme dhe të sinqerta. Na bën të jetojmë një jetë të mbushur me vepra të mira dhe me mirësitë e tua të pakufishme. Dhe na bën të vdesim si musliman apo muslimane të vërtetë në çastin që jap shpirt. Kënaqim me mua i madhi Zot. Dhe na bën nga banorët e xhenetit e na ruaj nga zjarri më shumë i xhenemit. Se çështja është shumë e madhe. Çështja është për t'u ndarë përjetësia, nuk është çështje e vogël. Njerëzit kanë bërë të vogël. Po, njerëzit vrasin fëmijë 8 vjeç. Ai s'ka lidhje me këtë që po flasim ne sot. Edhe niset pejgamberi Muhammed alayhis salam me Ebu Bekrin. Dhe mlidhen se është çudi e madhe. I keqi do ngeli i keq derisa t'i japi shpirt përveç kur e mëshiron Zoti edhe udhëzohet. Është e çuditshme, i shef argumentet me si faraoni, deti, la ilaha illallah, e pa detin që u hap për Musan, jo tha ndoshta është hap dhe për mua dhe aty vdiq. I keqi në veset që janë kriju, Zot na ruaj. Vazhdon derisa t'i japi shpirt. Përveç atyre që i mëshiron i madhin Zot dhe i udhëzon. Po është çudi e madhe e shef të keqen, e shef që e vepër ka çuqë e keqja dhe e shton atë vepër derisa i vjen koha me dhon shpirt. Nuk e vran dot dhe umlodhën prap. I thirën njerëzit ato të rritë që ishin më luftarakët, që i dishin mirë rrugët ku shkohet për Medine. Dhe thanë, sot e përkthyer, ai i cili e kap Muhamedin, e sjell djallë ose të vdekur, i ka miliona euro shpërblim. Po janë 100 deve, po i përktheun me miliona euro. Sa të dush.
A? Sot me bo këte, kur njerëzit shesin për 100 mil lek, imagjino ti thush boje këte, a je vret fëmin 8 vjeç pa si lloj interesi, imagjino ti thush ati ke miliona euro. Këto vraset me pagesë që bohen majtas e djatas, bohen për 20.000, 30.000, 50.000, apo ndoshta 100.000 euro. Keni pa që vriten me pagesë, s'ka bova ki, është të të mërshme, që ti nuk e një fara, i tjep lekun t'i shko vret. La haula, wa la kuvete illa billah, ka thonë pejgamberi Muhammed a.s. A i që vret një të pavajshëm, do të marri ditë në gjykimit, bashkë me atë do shkojt gjykohet, dhe a i cili është vrarë pa drejtësisht i rjedhë gjaku, dhe kur shkojnë për para Zotit, ky që është vrarë pa drejtësisht thot, i madhi Zot pyete, pse ma derdhi gjakun më një të pavajshëm dhe mbrau. A i shpjegim ti pastaj, dhe vrit ti me pagesë pastaj, dhe vrit e ti fëmin të të vjesh, se do e pagush pa funge i madhi Zot. Kjo është edukata jon, kjo është kuptimi jon. Kur eci musliman dhe i muslimane vërtet në rrugë, kur ecen, shikon, ndoshta mos po e shtyp pa dashje një milingon. A do islam real? A do në kjesh i përgjeshëm parat madhit Zot? A do në gjevajir dhe mjalt Kurani që Zot i na bori më kom si dhe ti në tokë dhe thasilën i me tokën më njërë drejt, pashme dhe të kujdeshme? Dhe kur thot i madhit Zot që toka është e imja, po ty ta kam lënë disa kohë në administrim, ti kur e cën rrugë shikon mos shkel në i milingon dhe i në haka tyre që ka kryu i madhit Zot. Islam real, përgjeshmëri, racionalitet, dituri, ndryshmëri, vizion, kuptim, islam, pejgamber, libri i shenjtë, qofse do të jetojmë, qofse do të kalojmë minutat kot, atë e përprezim, si që kam deka do përmara nesh, do vdesim edhe ne. Edhe unë ngretëm, në grupe u bon për ta gjetë Muhamedin, për ta vra dhe për t'i fitu parat. Dhe unë nisë një grup dhe pejgamberi a.s. si që përshkruan Zoti në Kur'an, ndalon rrugës në shpellën thëur, ishte i shpellë vogël, dhe duke pushuar aty, vinë armisht, edhe u afrun shumë afër, ishin të armatos, pejgamberi a.s. me Ebu Bekrin, dy vetë, në shpellë pa armë, edhe kur afrun shumë, ishin gati për t'i pa, të regon i madh, il kalle le sahibi hi, të regon Kurani, të regon, pasaj komendit janë në komendit e mrekullushme të Kuranit, thotë u afru në afër, afër deri sa, po thuj se i pamë. Allah, Allah. Po da jo e pamë e varët, ato që janë brenda në shpel, a janë kujdesnë të madhë, zot, apo janë pa kujdesnë të tje dhe afru është dhe i vretë. U afru shumë afër, e Bubekri të rodhën lotë. Tha ja, Resul Allah. Tha i dërgumi zotit, nuk kam frikë, tha, po kam frikë, se po na bon dëmë, do ndërpreje shpalja. E thot, i thkale li sahibi, Kurani një ka thonë, la tahzenin Allah ma'ana, a i që e njeftë madhin Zotë, a i bubekër, mosu dëshpro, mosu streso, mosu frikso, mosu brengos, in Allah ma'ana, tha i madhin Zotë i qofshin falësh me ne, madha nuk e bithne in Allah u thali dhuma, që është mendimi jotë kur janë dy vetë, që duke si të papuqishëm, e i madhin Zotë thash i trejti i tyre. Dhe ato u afrun deri aty me shikimin që pan që s'ka njëri në shpel. Edhe mbaroj ma, sepse pejgamberi Muhammed a.s. veçën ti dhe Ebu Bekri mbas ti ishe në kujdesin e të madhit Zot. Kjo është jeta vëlla dhe motër. Neve kemi gjithë shpellat tona, smundjet tona, problemet tona, streset tona, sprovat tona. Në këto balavaqime që do kemi, në qofë se i kemi lënë vend vetës dhe jemi në kujdesin e të madhit Zot, atëherë elhamdulillah do të na mbroj e do të kujdeset për ne. Në qofë se vetëm keq, kalojnë ditës, thuj jesh, Zot më falë, Zot më ndryshoj, Zot më bo muslimanët mirë, Zot më bo muslimanët mirë, e ke dal nga kujdesit madhit, Zot, dhe në kodë vështira, i nuk të shikon ty, dhe ty të gjenë belaja dhe e keqja. Basi ikin ato del, vjen një nga luftetarët më të mdhej, shumë i fuqishëm, i pa përbalushëm që e surak, a i nga lartë, kur godiste me shigjet, a i gjithmonë godiste në shenjë. Dhe i din dhe rrugët, më mirë se çdo kush tjetër, i kështë ndjekë gjurëmat, dhe i kështë dalu që dy vetë tash më kanë marrë këtë rrugë, a i kështë në fakt pejgamberi Muhammed a.s. dhe Ebu Bekri. Kur e pa Ebu Bekri, surakën, tha tash më ngushtua çështja, se nuk kishte humba si jenë shenjë, nuk i kështë hik as jera, ishi kështë kërku, i kishte vra gjithmonë ato që kishte dash. Dhe i tha, ja Resul Allah, oj dërgumi Zotit, suraka tha, pra ideja bela e madhe, pejgamberi, u zbir li hukmi rabbike fe inneke bi ayunin na, i kështë ardha jeti, ti duron ato që cakton Zoti, se ti jenë shikimin tim, dhe thot, vete Ebu Bekri kur të regon, unë i thashë është suraka,
profeti se kthejt e kokën fare. Se suraka ishte shumë i vogël. Mesazhi islam ishte shumë i madh. Suraka ishte toksor, fuqia dhe ndima për profetin. Ishte qiellor, ishte i madh, i zot çfarë suraka. Dhe suraka u afrote, deri aty që mund të godisë të shigjet, sa u afrote afër, kafsha e vetë bindë në tokë. E provoj tre herë dhe e shifte që nuk mund të do të kafsha të u afrote pejgamberit alejhi selam dhe e thret, o Muhammed. Dhe kur e thiri me emër, ndaloi pejgamberi alejhi selam. Tha unë e shikoj që s'kam forcë të të bëj asgjë, ndalo të lutem një minutë. Dhe ndaloi pejgamberi u afru suraka. Tha unë ty, o Muhammed, nuk të bëj dëm, diçka ty të mbron. Por tha, Mekasit, la ilaha illallah, po ke legu. Mësoj e i gjo, kush e kërkon legun, rralli vjen. Kush është snobis dhe i legut, i vjen legun nga gjitha anët. Kush se kërkon dynjan, i vjen. Kur e kërkon dynjan, e len edhe e shlon edhe e turpnon vetë. Suraka i dha, miliona euro, për i përktheu një qindeve, është vënë shmimi Muhammed, a mjeptin e i gjo, drejtë. Tha pejgamberi alejhi selam, shkruaj tha. Edhe filloi suraka duke shkruajt. Shkruaj tha që do vi koha, që ti do të shpërblehesh duke vesh rrobat prej Xhevairesh, prej Floriresh të Kisras. Allah Allah, Kisra ishte perandori i Persis. Pejgamberi alejhi selam po ikte nga Afrika, nga Mekka në Medinë, i thoshte surakës shpërblimi që unë t'jap ty, janë rrobat prej Floririt Kisras. Dhe suraka edhe nuk besonte, shikonte majtas djathas nga utimi. E shkrujti edhe vazhdoj. Tha ndoshta se këtë Muhamedi që e mbron diçka mund të vi dita që mund ndodhi. Po në fakt, suraka kishte dy probleme për para. E para si ishte musliman, e dyta që pun kishte me Kisrën. Perandorin e madhë Persis, ishin dy gjëra të pa imaginushme në realizim. Po jo kur i ka thoni madhë i zotë, se pika mirë si kishte nga vetja. Dhe mas 10 vjetësh, gjoja parë se duhet kalon të dy pengesa. Mas 10 vjetësh vetëm subhanallah al-adhim. Pejgamberi dhe Ebu Bekri, dy vetë që ikshin nga Afrika, pas 10 vjetësh 10.000 vetë kthehen për të çliru Mekën. Kaq, 10 vjetë ju desh. Po ikte nga Afrika, se mos më e vriçin. Ebu Bekri thoshte, po ta uli pa kokën, na shikon këmbët vinë na vras. Mas 10 vjetësh vjen me 10.000 vetë ushtar. Edhe për të çliruar Mekën. Tani, të shliron dhe Mekën, dakord, vendin e shenjë, qapën e mallnushme, po zullumqjarët ku ishin? Po këto që i këshin vare, Ebu Sufjani me kompani që i këshin vranë njerëzit e afërt, i këshin konfisku pasurinë, i këshin bo zullume pa fund, të ishin më të pafuqishëm se kur, të ishin hegemoni profetit, kur ishte dy vetë, ishin ngel pak vetë, për pejgamberin alejhi selam, me 10.000, po që i këshin sa për 1 milion, për nga besimi, për nga kuptimi, për nga niveli, për nga devotshmëria, e ishte problemi madh. Dhe Ebu Sufjani, kreu i zullumqarëve, i thotë, o Abbas, sa bela e madhe, tha bela e madhe, por islami fal. Thuja këte njerëzimit, islami fal. Pejgamberi tha, më shirom. Tha, po qa të boj, se kam boj një, kam boj 10, kam boj 100, kam boj 1000 këshia ndaj tyre. Tha, kur ta shikosh pejgamberin, do t'i thush vetëm një gjohë. Do t'i thush, ja Rasul Allah, lëkad, e thërëk Allahu alejna, o inkunna le khatiin. Do ta shoh vetë sa se çaj ndodh aty. Çfarë i tha në fakt? Po ta lexosh surën Yusuf kur vëllezërit bën gabimin me Yusufin fund fare të historisë këtë fjali i thonë. O vllajon, o Yusuf i thonë. Zoti të ngriti ndaj nesh se ne ishim gabimtar të shumt. Tha thuja këtë se e godet në shpirt, e godet në zemër, do kujtoj vllajin e tij pejgamber Yusufin, dhe ai do të falë siç i fali Yusufi vëllezërit e vet. Po tha gjej kohën dhe mënyrën dhe kur afrohet pejgamberi alayhis salam për të hyrë Mekë, tha fjalirë e famshme. Tha, kush hynë në shpinë e vetë zdel me bozullum, është i sigurt. Kush hynë qabën e malnushme, është i sigurt. Dhe tani për të zbut situatën se lufta nuk është në islam parim, po është imponim, tha, kush hynë në shpinë e Ebu Sufjanit, kishte i shpit madhe që u krenonte, tha, dhe aji aty është i sigurt. I bëri qefin armikut, se i vogël, qëmë armiku? Armiku e kështë mendjen me pas pak pushtet, pejgamberi do të me përhap shpallin islam. Tha dhe kur shynë shpina e Ebu Sufjanit, dhe aji është i sigurt. Ebu Sufjani kështë mbaru, në fakt, po, bëja pak shef. Dhe Ebu Sufjani i thot Abbasit, gjajës pejgamberit alejhi selam, tha për mua kështu, se ishte i vogël, ishte dëshirë për të krenu, kështë pejgamberi alejhi selam, ishte për të krenu dhe rite modest. Allah, Allah.
Për nga mësimet islame. Po tha kështu tha, dhe pejgamberi alayhis salam hyn qabën e mandhushme. Edhe fillon t'i godas një dhe vetëm i prekte me shkop dhe thoshte xhal haqqu zaqal batil inal batil qan zahuqa. Erdhë vërteta u zhduk e kota, gjithmonë e kota e zhdukur ka qenë, po s'ka ardhë vërteta me sqaru. Gjithmonë errësira s'ka ekzistuar kur ka qenë ndezur drita. Po ti e djelin këtë pozicion gjithmonë me tokën s'ka kurrë nat vllahë motër të begatoft i madhi Zot. Mungon pasaj se perëndon dielli dhe vjen nata. Dhe gjithmonë zullumi dhe e keqja ekziston kur s'ka ardhur akoma e mira dhe mëshira dhe falja e madhe që ka sundosur gjithësisë. Me Ebu Sufjanin në këtë çast ishte edhe Suraka. Dhe Ebu Sufjani i drejtohet Suraka me Ebu Sufjan. Akoma si ishte bos Suraka musliman. Suraka që mori letrën për të vesh rrobat e Kisrës dhe shkon Ebu Sufjani, o Muhammed, pejgamberi ishte i mërzit. Dhe ai foli dhe pejgamberi u kthy në anën tjetër. E kuptoi Ebu Sufjani më që kishte arrit kulmin. Dhe tha, ja, Muhammed, profeti nuk e pa në sy. E thiri prapë, o Muhammed, profeti nuk e pa, se ishte i mërzit. Tha, ja, Muhammed, laka dhe thera ka Allahu alejna u inkun në lakati im. E gjeti ajetin aty ku pejgamberi në Kur'an nuk duron të dotë. Tha, të ka lartësoj madhi Zot, Ebu Sufjani, diplomat dhe politikan shumë i madhë. Tha, o Muhammed, nuk e tha me shpirt, e mësoj ajetin nga sikleti, si shte bua koma musliman. Tha, o Muhammed, ka ngreti madhi Zot shumë, i tha ajetin e surës Jusuf, ka ngreti madhi Zot shumë, tha, unë kam qenë dhe ne gabimtarë të mdoj, ah, subhanallah, sa i tha ajetin këthejet, profeti i rjedin lopë. Pa Ebu Sufjani, pa Surakën, pa njerëzit që ishin të friksum, tha, la të thribu lejkum ljohum, tha rinit qetë se s'ka sot qërtim për ju, jek firullahu lëkum, vë hua arhamur rahimin, Zot ju ka falë, e do t'ju falë juve, a i është më mëshiru si mëshiru zve. Pra tha fjallën, a jetin e surës Jusuf. Si që ju drejtu Ebu Sufjani. Si që e ktheu Jusuf i vlezre, ja ktheu pejgamberi Ebu Sufjani dhe i fali njerëzit. Tha shkoni, qetë, e të sigurë, në shpitë juja. Suraka ishte aty. Tha, ja, Muhammed. Tha, o Muhammed, atë kujtohen. Pa tjetër i tha pejgamberi o Suraka. Tha ka arkoa me këtë që bërë, se kam ditë që Islami falë, se kam ditë që Islami është mëshirë, se kam ditë që Islami është pasërti, se kam ditë që Islami është bukuri, se kam ditë që Islami është dituri, se kam ditë që Islami është trimri, se kam ditë që Islami është pasërti dhe mirësi në të gjitha aspektet, sot e mësova se kam mendu që është e kundërta, e shheduan la ilaha illallah, o e shheduan në ke Muhammedun Resulullah, dëshmoj që Zoti është një vetëm, dëshmoj që ti e pejgamber, aty e ka pranu Islamin. Dhe pejgamberi mas 6 muaj është vdes. Dhe pastaj vjen Ebu Bekri 2 vjet drejton. Pastaj vjen Omeri mas 8 vjetësh, nga çasti që po migronte, dhe në çastet që realizohet që Suraka vesh rrobat e Kisrës kalojnë afërsisht 18 deri 20 vjet. Në vitin e 7 ose 8 drejtimit Omerit si siprisi besimtarve, çlirohet Persia dhe i vjen gjithë pasuria në Medinë e Omerit. Dhe tani nga çasti që kishte qenë i fuqishëm Suraka duke shkuar mbas profetit për ta vrarë, Suraka tani mbas 20 vjetësh ishte dobësu, ishte plak. E pasur, ishte më aq i fuqishëm. Dhe mbasi i vin pasuritë e Omerit, tha ma thirrni Surakën. Edhe vjen Suraka. Tha Suraka ma sill letrën që e ke shkruajt me pejgamberin, kishte ndërjet profeti. Se kjo s'është feja profetit. Profeti është vetëm mesazheri. Kjo fe është Allahut mëndushëm. A i është i përjetëshëm dhe premtimet e ti së ty në kur. Shë problem se kështë vdekë profeti. I madhi Zot është a i që i ka gjera të dorë. Dhe amasil letrën, jasil letrën e lezonë omerim së gjithë. Nga Muhamedi, i biri Abdullajt, pe i gamberit madhi Zot, i jep premtim dhe i jep fjallën që Surakës, kur të vinë pasurit të Kisrës, dhe i veshë robat e ti edhe do tjenë ti. Edhe Omeri thot, a e ka thonë pejgamberi a.s. Po, a ka vdek pejgamberi? Po, Allahu mëndushëm është i gjallë, a i bën premtimet realitet, jagu i ke robat, vishje dhe gëzot. Mas 18 deri 20 vjet. La dhe motër të begatofti madhi Zot, Zoti nuk i thim premtimet. Ka thonë do të kujdesem për të mirin, kujdeset. Do të shkatroj të keqin e shkatron. Ka thonë, mbas vdekjes ju pres, do të na pres. Do të shpërblej atë që është me veprat mira, do të dënoj me drejtësi atë që ka bo veprat këshia. Ka thonë, do t'ju qojnë në gjenet ose në gjenem, nuk e thymë premtimin. I miri do shkojnë në gjenet, i keqi do dënohet në gjenem.
Zot na fal, e na mëshira, amin, e rabbel alamin. E kullu ma të stibi unë, o stakfirullah e livre, kum, o lisa iril muslimin. E lajna asen el kelam, jo blagan nidham kelamullahi, el melikil azizil allam. Lezër modrë ndëruara, shumë falenderime i bëjmë Zotit gjithësis. Nëse kështë ullëzuar a i këtë fej madhështore që shuat islam, Zotit e din shfar skuta shtë veseve, të pasioneve të këshia, do t'ishim e do t'ishim duke unë për dita ditës. Lutë Zotit na i fali gjitha gjinafet e jetës. I madhi Zot na fali ne, familje tona dhe gjithi metin e pejgamberit Muhammed a.s. I madhi Zot fali, më shiroj lartësoj, begatoj, fisnikëroj, babalaret edhe nana tonë. I madhi Zot kush ka ndrujet për i tyre, ndryqoja shpirtin atje ku e ka. Arsimoj, fali, më shiroj dhe drejtoj të rindje dhe treja tona. I madhi Zot rujf mi tanë, bëj djetar shkenstar dhe afis kuranit famlartë. Na mundsoj, i madhi Zot vdesim si musliman të vërtet, dhe kur t'japim shpirtit, jesh i knaq me ne. I madhi Zot në bën nga banorët e gjenetit, në rrën nga zjarit mërshëm i gjenemit. I madhi Zot në qëfë se jemi në gjenet, në mundësot të shikojmë bugurin, lartësin dhe madhështim të mëne. I e më i bukrit, i e më i lartit, i e më i mirit, i e më fisniku të qofshim fanë. Kush është i smur për i nesh, i madhi Zot shëroje sa më shpejt. E kush është me shëndet, Zotin arrit shëndetin deri sa të ndajemi nga kjo botë. Amin, ya rabbel alamin, ibadallah. Inna Allaha yamuru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghyi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Aqimus salah.